O Alex, Asa. Nëse ki respekt pak për mu, më lën të flas, jam pak edhe më i vjetër. E, te na në Kosovë kemi një shprehje, kur të kapin me pel për dore, ti den, del edhe shkëmon. Ke parasysh? E, mos u mik ose mos ma ndërprej nëse edhe asi flas gjana banale ose që shaj, S'është se mirë, me thasë s'është mirë, për zot. Nuk është për mi shajt. Nuk është mirë me shasën. Mirë, s'po shaj. Kanë fillu prej ditës parë me gënjy mu, është e vërtet që më kanë qu live-i njerëzit, nuk s'kum dash me ardhë, se thjesht s'më ka interesu me hi të ky GoFund, se i kisha GoFundet e mia. Edhe ky zotnia, që dhe flet tash këtu sepse e kape me pel përdore, ky e ka organizu vetë krejt, i pat prezent edhe një dy goce që tash në live-in e tina. Se qa ka lidhje Semi, e qa Di ka lidhje, futboll, qa ka lidhje Semi, qa ka lidhje Aleksi, unë nuk e di, por ky zotnia, me gjithë se edhe jeton atje, e din që një nënshtetas amerikan, si që mune me pasaport amerikane, do ta merr një denoncim, do të del para gjyqit, se kjo mësu ish me thonë, se mi futin bërë këtë, se mi futin bërë këtë, se mi bënë këtë, se me atë, e kur del para gjyqit, edhe për uljet imazhi që më ka bo live, se e kom regjistru komplet këtë live-in e tina, do t'i haj një 2 vjetë burg, e atër mas 2 vjetë burg, le delet i nxjerr do fakte që po thot kom fakte, kom fakte, kom fakte, kom fakte. Vllai, kë ofru lek ti mos me fola. Kuj? Po unë pash i meme se unë si kam ofru, se s'ka fakte kundër meje. Kuj ke i ofru lek? Po, zot nisë në fjale, burr. Se vështim nështë i ke ofru, se unë s'kam qaj ofroj, se unë ja kam shkryt, ja kam bo një voice, se ma ka boj voice, ja kam boj voice, më ka boj voice, i kam ram telefon, i kam ram telefon, s'ma ka hap. Dëgjoj Alex, zotnia në Noizi e fjalë. ka nxjerr i parë, jo shok. Alex, në dëgjoj Noizi e kënë. ka nxjerr, e ka nxjerr jeta e shef, se s'du ma përmen, e ka nxjerr tjetri, e ka nxjerr tjetri, e ka nxjerr tjetri mrapa në kanare, në kanare në ndorë, po vazhdoni pritni, mos gjykoni vajzën se janë gjynaf para se me dal e vërteta, gjynaf të Zoti madh, mos e boni, ju shkardhefsha ta në rëp, se shtu jam për çdo ditë më live. Alex, Shtu jam për çdo ditë më live, më ju qifsha grat, fis, farefis, katrafis, se kam e kanë më i fort. Ose, në gjë kështu. Vish pak. Vesh një Zotnia në sekundë, fjalë, Tobi. zotnia në fjalë, që del sikur ato gratë e këqija në përsokaqe që bën llapa llapa. Ky zotnia fjalë e pranoi të Viktor Doda, se unë jam të i përcjell live, e pranoi të Viktor Doda që ka hin bela me mu për Viktor Dodën, edhe Viktor Doda ja futi mirë. Ky zotnia fjalë për atë që ka hin fjalë me mu, une me një person, e kam telefonatën e regjistrume, e kom marr, e kom marr në telefon dhe e kom O, shajt sa. 40 minuta. 40 minuta e kom shajt me rap e me keq çka ka. O, sa. Kështu që ky zotnia në fjalë, viç llapa llapa dim ne bë. O, sa më kam vlla, o, sa më... Po, ore, ku e merr këtë energji? A ka mundësi me ma dhon, aman edhe Po e marr këtë energji vëlla se une tu munu me mishë me shpirt, tu i suportu njerëz me dal një palaqe sikur ky që si pagun. O, o zemra As vllai. këngëtarët, as ata që i vinë aty, e me mbo llafe mu live. Por zotin i ke punë të rezi, mërë mik, qa ke, mërë mik. Po i kam të rezi, po edhe i qes edhe më në të rezi, kur të fus me mbrapa grilave Po, për je. bam bam që bën. Po, zemra vllai, po ç'lidhje ka kjo? Hajde Mujsi, hajde edhe ti pak kështu Mujsi do të hajde. Po, aman, ose më dhem koka, o, vlla jam. Hajde Mujsi ti them edhe ty do fjalë tel parubit. Jo, Me vlla qenë jam, me këtu të qenë live jam, ca është një tjetër gjë, o, sa. An tjetër gjë të bë muhabet, jam ti duru çame, jam ti duru ofendume, jam ti duru krejt srenët, edhe pres. O, Mesi, për zotin, e hap live-in, vjetë sa jemi këte, ma ban halal, nuk du me as me të ofendu, as me të prek, as me t'ul, as i gjo s'du me të bo vllaj, mos mu keq kuptoni, jam të net, let më shajnë, shto, se normal, e qet jeta në qef, e qet tjetri, e qet tjetri, e qet tjetri, e qesin televizorë, rob të profe, je të regu pjellsami, që si e marrë mo me go funde, inshallah. Shtashti, e qesin krejt, edhe në fund e ha Aleksi. Vinë shajnë, mas 3 ditëve kërkojnë falje. Po unë që s'mora pjesë hiç aty që akuzove që të kum fut ty në burg. Çka kam lidhje unë? Thjesht po ta bëj ty pyetje. A, me menaxhera, është qështu apo është xhelozia e 2 milion e 500 mijë? Po e di sha mërë me rob shpije se kanë me plas të sene, po nane motër mërë sa më ti se të shputu pa 5 milion. O Sam, si të shputu pa 5 milion, është se 2 milion e gjysë bëjnë po punë, me shit tronditje që ma ke 2 dhënë. milion e 2 milion e gjysë është nisja. Janë 5 milion Sam rob të shtëpisë, le të shajnë më fort. Po i kam që që rob të shifsha me të dhënë i meriton. O ta angsha zajnë. Menaxheri i milion. I dojnë gjumi menaxherit të të edrit. U fap, u ngret të menaxheri buzëqeshje. Kanë me msha pak ma shumë se unë. E të shajnë, me bëra, mon, e të shajnë. O Sam, rob të shtëpisë në gjo, janë 3700 veta, në gjo pa. Po edhe ty bre profës l'am bre shok pa gjan, veç t'kena. O Sam, një gjo du me të thonë. Kam një lojë me datë 31, s'të kam kërku kur, du me më suportu. Se s'ban. Po s'më suportove, s'ki zero respekt për mu. Që tash bëj sa dush. Si janë. Datë 31, kam lojë në TikTok. S'të kam thirrë kur, që tash ti pjesë e gërgërit jam tu u bo, unë du me më gjujtë që aty më qatë lojë. Se s'ban. Se s'ban. Se s'ban. Po, po. O, kameleon, po, po, ropt. Shife qia nonën, plas qifsha rop në pjell. Plas qifsha rop. Po, po, Sam, me datë 31 kam lojë. Ashtu e kum pas në men mi mbyll akontet e TikTokit, mi mbylli që ditë edhe u kry më veti. Nesër pe hapi. O, vlla jam, gjë Du suportin tan, sikur se ke dhënë në herë suportin të unë. Qa ditë kam nevojë? Robt. Pi marrë edhe një 10 italiane, po vi edhe vetë pjesë qim robt. Sam, lej italian se italian nështë se kanë takatin, e di unë takatin tan. Ti, me datë 31, kam lojën. Të du më lojë fort. Po të kërkoj, ka akaunt e kena sa dush më mush, po s'kena lek. I kam një 30 milion të kariku me, a thuj, muj mi gjujt gjitha për herë? Pa, të mësojon. Angjon, për zotin. Qena ka gjetë. Jo, s'ka problem. Mos shesh një quna është ma bet serioz, rob të shtëpisë kur ma më bet serioz s'kam. Unë e du se mi në lojë, kur nuk i kam thanë, sot po i thëm me qëra rasti dhe qështu e du në lojë, rob. S'kam së kërkoj njerëz në live, E mos harro kontratën, sa më shpejt. kontratën e bo më plak. Shumë çudi hera pa që po ma kërkon. Po, po, rob të shtëpisë është çudi se mas i kanë entu sha qështu, O njerëz, bëni një memo se ma ka kërku ky. Mos më the tani pse më gjujti, se ky del edhe më shalm se e Ja, gjujta. ja. Ja, ja, ja. Me sha nuk kam sha kur. Gacmimi e na gacmu. Po me sha nuk jam ashtu. Ngacmon. Me hangër, me pi, ku ha e pi, nuk shaj. Me ngacmime po. Po që tradho, Mario Mul Gjakova, jam ta kërku unë. Me datë 31. A ke mundësi marrë me më një mua? Po më se. Shumë, shumë faleminderit. Aty Po një gishti po, askën se mi është në lojë. aty gishti punon. S'punoj unë. Wërsam. Me datë 31 kam lojë jam të të thonë, si kur ma keq. Po i ka grejt që atë kam tyër. I kërë. I kërë. I kërë. Gremat nivel 21, po s'na rrafen grek në thu për plashe. Jo të shpisa s'na e lanë në marë frymë, në thu për fap, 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 fap. As më del zani mi bërtit Lewis. Njerëz, Ma ba lal se ta kërkova, veç pak, o Mexicano. E vjeni qua Mexicano Salisu. Bima Mexicano është pak. 0-0 follow, më rob shpi hapin account veç me sha. Veç me sha hapin account, o plak. Shumë të habitshëm jeni. Por zotin jeni të mram qafë. Më besoni Aleksin se jeni të mram qafë. Por zotin jeni shumë të mram qafë. Po s'ka gjë. Valla jeni të mra, bra. Para se të më ofendoni mu, shkoni ofendoni jetën a qevë, bra. Lenja familjen rahat derisa të dalë. E vërteta. Për zotin. Vallaj. Mos mashtro nuk të sha njeri. Okej, okay, Pas e keni pa keta që për para ke vipat që e kanë hedhë për para me se janë mbledh 180 kë. A? Nesër në burgë xhiu. Për zotin kam pagujt ka i mija sa euro dhomën, më stonja si fsharë, në pjellë, kuptoni. Edhe që ushqimi më vje ka 2000 euro fatura, ju se besoni, baqes edhe këtu. Edhe më vje keq ma e lanë, e me shku në Shqipëni mu kthy, ky është problemi më i madh. Më pritni për pak se erdha. Më pritni. Pritni se vim në Shqipëri. Kam 5 vjet në rrjetet sociale, si më gjykoni dhe më fund asi gjë. Po rob të shtëpisë mor daja valjet. Se s'du me kallzu dhomat. Shifsha rob rrin futbollistët në shit dhomë. Po bërët. Se s'du me kallzu dhomat e kera se. Po bërët të shtëpisë. Po bërë vesh qenefi si jam motrën në pillë. Me paret gofon. Po deri dje më thatët me paret të kështu. Deri dje më thatët me pare TikTokut, që të me paret gofondit. I ku e keni urën atje? Që ku e keni urën, që e keni urën me pamje, a kupton? Prit njerëz. Prit një mu. Më prit. Ora, me qo një gjë e pa drejt, dale flasë dhe unë, o budall. Po t'i bini njerit më qafë direkt, është gjynaf. Bën një screen. Po si u qitën fakte me dokumenta, dal flasë dhe unë. Unë jam më i dëmtumi këtu i shifsharët. Po unë kam marrë shok telefon, më burr. Unë kam lesë 150.000 dollar, më burr atë. Po pritni, më burr. Rrugë e morë telefon të që bëne video atë një. Hmm? Por, për dore. Sa po më raka i Medi Seni. Hmm. Sa se s'ka qenë burg, për si pasë telefonin në burg, sa po më raka Medi. Ah. Edhe për këtë gjë në po më rakë. Medi, Medi Seni, më mërzit shpejt. Ata, zemër, vetë, mos u mërzit për shok. Mos u mërzit. Kur të bësh, kur të hipesh të avioni, kur të shkosh në aeroport, t'japin gjonat tuja personale. Okej? Kur dalish, më fal, kur dalish prej aty, t'japin gjonat tua personale. Okay? Edhe gjatë rrugës ti bë video. Mërzit shpejt. A kupton? Gjatë rrugës, sepse je i lirë, Medi e di ka mirë si pasoj vjedh lekë. Pse pas sa po vesh ti Medi, më shumë e shkon. edhe Medi, edhe Medi. Po pra e di ka mirë Medi. Edhe Medi. Po fol për ty, Ua. s'intereson ty, Medi. Medi është i suksesshëm, shumë i mirë. Shumë i shkak më. O me, dhe ka qitë Noizi, mërse harrova o burr. E ka qitë Noizi më story para meje. O, e ka qitë Noizi, o me. E ka qitë Noizi para meje. Mos. Se jam i volë me trup. Ka harrova krejt. Po më duket se kemi taku një këtë metin në Zvicër. Po, A, kemi taku. po e, e ka qitë Noizi, o burr. Prapa e ka qitë jeta qef, po Noizi e ka qitë më mirë. Po kërkoj llogaria atij, o zemër. Po të shit top të i bërë. Për zotën, e ka qitë re. Vallajër. O profe, roptër. E ka qitë Noizi. E ka qitë jeta në shef. Mas 6 ditëve ka marrë në dorë. Janë konë o profe. 180 k, mos u tall. Jo, orë s'jam të tall. Jo, orë s'jam, janë konë 180 k o profe, të mbledhem nga shqiptarët. E kupto? A dokumenta o profe. Po unë s'mund gjykoj kanë me thonë hajde direkt. A profe? A zemër. Prit. Këto janë storjet e mia, arkivi, storjet e mia. Çdo gjë del me kohën vlla. Rob 100% o vlla jam. Këto janë storjet e mia o story aktiv. Arkiv. Këto janë storjet e mia o zemër. Shivi? Shivi? Këtu kam vazhdu të zia jotë. Këtu kam qanë së pidhë same. Dikur kur isha i ri në Dubai. Këtu e kam gjetë me 180k. Shive? Si është 180k, të mbledh me stop musik pa e pa. Se e kanë qitë krejt mër burr? A kuptoni? O sa bashkëpunime pas na pas. 180k. Ore, ka dhe t'i shërë një donë. Çuna dhe goca. Po t'i shiro të burë 150 i futa më shëshni 43 i kam fut veç për bankës teme. Po si të burg, po tha Meti, ta s'ka të burg. S'kan ato të burgut, jo, kam futun për bankës teme, kanë qu keshin ato. Po, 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 s'ka. Jena në Shqipëri, na, vëllai. S'ka. Një telefonat 30 vejnë, Po rrio se o ti rrio Vëllai ti met në hallet e tuaja me met. Po jo, mos ka lidhje, ka drejtën e fjalës edhe Medi. Edhe unë kam drejtën e fjalës, më thonë që e ka hedh Noizi para nesh. Keni gjetë vogël zion, sa... A kuptoni? E kanë qitë ato para 5-6 ditëve para se ma morën këtu, i kanë bo ato 180, mos harroni, duhet m'ja dhonë meritat. Shia ropjeta në shef, Noizi, ato televizorit. Kush e ka hedhë të vipët? Në fund, punë që kam për të marrë. Ha? Punë që kam për të marrë. Qia rob, unë veç lekët e mia, aty të 450 k janë krejt. Nuk e di jo zio rob të shtëpisë. O profe, vallai nuk e di. Se shtashti me krejt qëto komente si më kanë shkrujt, veç ditë thot vlla jot. Hera e parë, dal betohem në zot, që kam folë sot në mjes, kur kam gju do me ime, që ka thonë Aleksi, pse ke nxjerrë lekt, mu më janë kthy lekt mrapsh, o profe. Sot shof unë një live, Aleksi ka tërheq lekt e veta. Mu s'më zë gjumi, vazhdoj. S'më zite gjumi mi shinonë. Pse s'janë kthy tjerëve, janë kthy edhe tjerëve, po bollni. Se janë kthy krejt se... Unë nuk di gjë unë se s'jam gofond. Mu më janë kthy 73.000 dollar. 56 e 500 se janë të mia të janë të burrit huj, si është në burg. Duhet m'ja qu cashin mrapsht burrit tuj direkt. Edhe jam kontaktu me familjarët e vet, kam kontaktu Arbin, thash o vlla, kështu, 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 thash du me dit si ka mundësi më kanë ardhë lekt mrapsh. Tha po, tha. Mbase do e fus Arbin e shif. Tha shko ke emaili, hapi screen, shkoj ke emaili, po unë luj trade fort, që ta kuptoni, hiq fut, hiq fut, hiq fut, Mos ndale në në i gjanrë, shif një, hiq fut, hiq fut, hiq fut, hiq fut, si hapi kur këto, ikin. Shife, yesterday, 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 vetëm market, hiq fut, hiq fut, hiq fut. A i shifni. Këtu më kanë ardhë lekt. Ku janë? Ku miku? Këtu më kanë ardhë lekt. Këtu më kanë ardhë lekt. Të GoFundit. Këtu më kanë ardhë lekt të GoFundit. Këtu më kanë ardhë lekt e mija të GoFundit as me i hap si kam hap. Kam hap që më ka interesu se më tha Arbri. Këtu më kanë ardhë lekt të GoFundit. Këtu më kanë ardhë lek të GoFundit, në lek të mija. Për arsye, po, ta nxjerr tani vllai, arsyen. Në të t'i nxjerr vllai jot, se ty të majmë edhe për zgjut. Për një sekundë. Leshin në prit një sekundë, se pas nxjerr. Ku shtypet qëtu? Ja ku është. Ja o profe. Bëje, bëje screen. Bëje screen vllai, pse? Edhe për këthaj, vllai jem. Se i herë jam gjyku që kam marrë bankën në telefon me më kthy lekt. Tani gjykohem pse ke tërheq lekt se pas ke diti gjo. Tani gjykohem që personat në fjalë s'kan fut i cent edhe unë kam fut 73.000 veç me bankë teme, sikur i ke fut ti. Po zio, Ma prove si. si kaloni? Vallai, isha ma mirë dje, po sot jam pak ma keq. Rudin si e kam? Mirë, sa ka orë. Tani, ajo aty ti i ke bërë këto donacionet njëra pas tjetrës. Direkt, po. Arsyeja që ti ka kthyer ty banka është ti ke qenë thjesht me fat, se banka jote ka dyshuar se nuk i ke bërë ti veprimet, ajo që kanë qenë shumë, edhe ka thënë dale ta komunikojmë këtë zotrinë, i ka bërë vetë ky apo ja ka marrë ndonjëri telefonin edhe Më kanë arrestu direkt, o profe, se jam kanë me fat fare, jam arrestu automatikisht kur kam mshel live-in, jam arrestu në live. Po, por banka ti ka kthyer për çështje sigurie vëlla. Se ka menduar, ka menduar banka se dikush tjetër i ka bërë veprimet nga banka jote dhe ka thënë që dale se ky ça po ndodh që po i hedh gjitha lekët në këtë GoFund. Se kam pash apo jo trop të shtëpisë, si kam kontrollu emailet, emailet i kam kontrollu sot o profe. Mjes me Arbrin, më tha shko, kontrollo, a e ke me këtë email? Po, i thash o vlla, me këtë email e kam. Edhe shkoj i kontrolloj dalin këto emailet. E i thom unë, o, seriozisht, se mu më kanë ardhë lek. Po unë, mas i kam kontribua dit, kur kam shel live-in, Po? jam arrestu në live. Ishe live kur je ndaluar? Por, jam arrestu në live, kam pas 900 veta. Mhm. Po tani atje se unë te James e mora vesh pak. Po aty për çfarë do ndaluan ty për punën e kësaj gjëje apo për çështje tjera? Jo mërë burr për punën e HB-ve janë arrestu 8 vetë, o profe. S'ka pas lidhje GoFundi. Për një telefonate që unë jam antar i HB-ve. Aha, e kuptoj. Po, është i liri, që e njohin Ilirin ja heqin lirin, është Bia, është Diablo që e njihni, është KK-ja që njihet. Katër që njihen të grupit Albanians. E kuptoj. Pra Po tani, këtë vetëm ty t'janë kthyer lek mbrapa apo dhe ndonjë nga ata shokët e tu? Shumë. Pyti ti ishte unë dhe shumë prej tyneve janë kthy. Po tani, Kam baj gabim o profe se sot, për herë të parë kam komunikue me familjen, po i kam pre mbes. Të më që thoni, po pse po 25 minuta e sa është telefonata profe. e marrë. Okej? Edhe gjoja më e vogël që të kishin bo, më kishin kontaktu dhe të më kishin thonë, Alex, lekt nuk janë fut në GoFund. Si m'ja bo, edhe Alexi, nëse ju bëj mashtrim ose s'pranoj më dhënë lekt, aty mundesh me i qu fotot na për gjithë njerëzit ke drejt, për t'ja u dërgu, edhe me thonë Alexi na bori këta, se ato janë lekët e mia dhe të shokut tim që i ka fut. Dhe mu më vjen turp prej shokut tim me dal e me fol tjerët ka tërheq Alexi lek ka marrë GoFundin. Unë nuk e kam marrë GoFundin, e ke arsyen këtu. Gof, o Alex, se që kur janë dërguar screenshote, kjo më vjen çudi, nuk janë dërguar vetëm lek që janë bërë refund me emrin tënd, se janë bërë shumë refund, gjë, gjë. janë dërguar për të gjithë me qëllimin që në fund fare ne të, si familje bashkë me vajzën që na ka ndihmuar, se dhe ajo ka shumë presione, do bëhet një video për gjithë ato që janë kthyer për çështje GoFundMe, për që edhe është dhe fotoja që sa lek kanë kaluar që në fillim total. E, Nuk është vetëm emri jot, janë shumë. Ah, këtë se di ka Mua për më zotin, vjen- jam akuzuar po, shumë. nuk- Edhe këtu më dhimbti e Jo, marrë. jo, kam unë screenshote të tjera që janë dhe persona nga 500, nga 1800, Janë nga lek 10 mbrapsht, dollar, nga 5 dollar, po lekët mbrapsht për verifikime banke ose dikush arsye shumë të ndryshme që për ne nuk kanë rëndësi fare. Okej, Për ne rëndësi ka që Unë ne zija vetëm i fjalë do me thënë ati Alex edhe a ka mundësi Alex vishat me thy shpinë e komentuesve mos vinë mu duke më thënë hajde të GoFundMe. Rëp, a ka mundësi Alex Visha se s'ta kam me bërë ty as kërkuj. GoFundMe janë këta që merren me shit punë, rëp ju marrin përshinje. Të lutem, pash Allahun, nanën tane, kam mallet mia, thuj shtyne kopilave, mos më thyn mua hajdut GoFundMe, se nuk e kam marrë një dollar kuj deri sot i bona 36 vjeç. Rëp. Please, Alex Visha. Rëp, jam të ta kërku. Po janë Mi të msha thuj mu dhe më e ti. Jam të msha dhe mu nanën o xia, me nanë, me dek, me gjallë, e kam njerëz, do i kam dek, do gjallë, nuk e kam bërë shkërkuj. Po çuna, Thuj mos u shty- shani rrët të shtëpisë, e keni gabim. Thuj shtynë Alex Visha se më keni marrë ju, ti me Elin keni prun ke, ke, ke live-i, kam lanë lesh për private, t'ju shkrujt njerëzve, t'ju shu edhe ajo vajza, ka desh me hik qëtë ditën e parë Alex Visha prej spitali, se e ka ditë që i del rrenar. I del rrena nënë e motër, ka de edhe nëna vet ishte mizerabel, edhe do të tjerë janë mizerabla, e ka ditë që i del rrena, e kjo ka qenë rrenë qysh ditën e parë që kena hi, po rrot kari Mojsia i pari qysh e hinim live, që aty e bishtë pa punë të mia me hap në i loj, me fitu si shky profesori. Rë. O Mojsi, Murdra. po që e kanë hedh këto vipat, o Mojsi, jeta e qef, që 5 ditë para se ma marrë në dorë. Noizi, tjetri, se s'du t'ja u përmeni mo emrat se u I kanë si. mashtru krejt atë zi, i kanë mashtru, ai ka organizatorja, ajo gruaja i ka mashtru. Këtu në Amerikë ti Alex Visha ka hin gojë tukut ke spitali. Semi e di ma mirë atë se ka qenë vet, doktori këtu nuk të bën dot një gjelpan, sepse edhe në gjysh 200 milion dollar ja merr. O vllai, Ai unë kur kam thot dalë prej vërtetën. burgu, unë e kam pa në story të zotnis, në fjalë, se unë s'kam qef t'ju përmeni emra. O, në zorë në story në Amerikë. Ne e kena ditë se do bëhet operacioni në Arabi. Sepse Po në na kanë Amerikë qit, po na s'ka kanë rëndësi mësu. erdi, po atë e Na kanë vajza mësu ka këto. shkuar, ajo vajza ka shkuar zia, ajo vajza ka shkuar edhe ke Eli, bashkë me nënën e vet, sepse Edhe kanë ke unë. kujtu se po po ha dhe ajo bish, Edhe ke unë. doktori, ë, edhe ke ti. Po, Pra zia, unë tham o shoku, pra e pas ka ditë këtë familja vet. Po se na njoni është ndjeni, kjo është e sigurt. Rëpt e shtëpisë se pa tanë që e gja nuk bëhet pa qenë njoni ndjeni. erdi. Se kush është do t'i dali fytyra zia. po, po pse për shembull mua caru, për shembull mi bosh të gjana. Pse nuk prit një herë me marr fakt Kush, konkret? unë unë e kam ditë që ditën e parë s'kam fol hiç, madje ju kam thënë ca njerëz e kanë qenë Ore, edhe a në keni mundësi gjithë ju që flitni me na nxjerr ka sa lek keni kontribu aty? Jo, jo, kontribu, kanë kontribu sa dush Alex Visha, mos thuj atë gjë. Po, Kanë po jo kontribu- për burr, hajde ti Jo, jo. qesim, se tash ti Jo, veç jo, Alex. kanë kontribu 130.000 dollar, mos e thuj atë Alex, 130.000 Po vllai, dollar. ma qitni një gjë prej fakti, prej privatit Me tuaj. o xhia, fakti është kur dele lyp mes si legend 2 ditë burri. Po unë kam 40 kam vjeç, qiti 30 stes vjeç. me lek më burr, prej bankës teme, prej shoqërisë Mo, teme Viktor. kam fakte çtu. Urdhra, urdhra. Po jo mos do Është- të thënë gjë se kem falë ta them Viktor. edhe se gjë nuk fol mati, se më fol pastaj ç'a duhet. Nuk do me thënë gjë ti Alex Visha se ke futi 30000 dollar edhe kena nin atë në ditën me popullin. Jo, të e kam lyp fut asnjë lloj. 150.000 dollar i kam me fakte, i Ti kam. sa ke futi ashtu edhe na shpirtin Unë, e unë, kena unë, dhënë i kam që fut 150.000 dollar. Urdhra falësh. Me shok kështu. Është një memo, është një memo që ai zotnia deri sa thët që unë e kom akuzu Aleksin e kom fut në burge çka po dion, e thot që ja ka shpërnda këtë life, këtë gjë ja ka shpërnda noizit e stresit edhe ata e kanë publiku, po s'kan mujt me ardh aty. Si është e mundshme që ai ka njoftu këta njerëz ja u ka kërku me publiku e se ka ditë se çka ka ndodhur. Bore ta them unë ai ka hik shumë me gjithë zemër, pa le, tani lere të i heshim të adremetet, ka hyq ashtu si huti për me nimuat vajzën Po ne si pas- kena hyje. Po në dhe në ti Alex, po tani, po mos i zgjedhim live më burr, burrat ka 50 vjeçë. Unë se kam, unë se jam të zet kur jam live. Po jam live aty Alex Visha se unë e kam ditë, e unë që atë Alexët janë kthy ty mram, të janë kthy ty ke bë, e kam ditë tash 4 ditë, e se kam foli fjalë. U Katër vdek ditë në. jo, më si, jo ti, ma Jo, shikun provën rëp për të katër shtëpisë ditë. tash 4 ditë i kam fletat Jo, Alex më si Visha. se mu më kanë ardhur sot lek, se i kesh Jo, aty. kanë ardhur sot, kanë ardhur, po e kam ditë tash 4 ditë që t'janë A 3 bo, ditë deri në janë 7 ditë kur mi kanë Ty çu lekë se kam që fol kthehen asi lek fjalë. mrap. Po, ora të e kuptu pra, unë e kam ditë tash 4 ditë që janë të të kthy lek, s'kam fol as në publik, as i gjë. Tani, që se do me bati për publik, edhe Semi, e profesori tani që ti profesor mirë kesh, edhe ti ke dënë televizor e figurë, a kupton? Jo, Tani jo, mirë o më kesh- si se nuk nuk dua fare të replikoj. O, s'ke që të replikosh në profesori, aty, na gjej jep se se të kam lek gjë. tona dhe ti, ku janë lek të figurë, si ku janë lek edhe ti Alex, ku janë lek ju gufondat, Po pronarët e Mojsi, gufondave. profesori i ka Po, nxjerr keni një dalë i ka të nxjerr tana një ja 500.000 euro në live, a do t'i nxjerr një Le milion ma po se i 500 kam? euro ti ma, A do hape t'i dhe së nxjerr, rreshtë po të ju- na majtë e a vogël, do t'i na jep nxjerr lek tani, të tona ore? që- Okej, na jep lek që kena A hapë në do për t'i nxjerr gufondës. o Mojsi? Nuk janë për lek TikTok Okej, unë lek ore. të lutem në për gufondës. Lek që- Dakor. Ato që A ka je bërë prenari, a ke qenë profesori, prenari i gufondit edhe ti? ato që ka bërë profesori A nuk ke i qenë bën dot prenari njeri edhe ti kollaj o shok, o, TikToker. në rregull. Dakor, to. Jo, jo, ti i bën, i bën, i ke bë me ne edhe me, i ke bë me Ato ne, që i kanë bërë, i ke ore bë ato me, që i kanë bërë unë, me ata çuna që i i ke kanë bë me bërë unë. mu nënë e motri, i ke bë me, me doktorin, o xhia se ti se kishe mbledh asi lek, po Ore, ti ke qenë kryesori. Mos A ke qenë përmend, kryesori edhe ti? mos përmend Pra, njerëz po mos kot folim pra për që duhet të gofonde. përmendësh, dakor? Hajde të kalojmë, o- ore përmend ata se e kam shok edhe nuk Ore ofendohet vlla, se nuk mos e s'jam të përmend shok. ore tani S'jam të njerëz, shok. s'ke pse i Po përmend. s'jam të, ore unë i përmend këtë duan se s'mëson ti, s'jam fëmia Po jot. s'ke pse i përmend o vlla, lëre tjetrin se është duke vjetur Tani, gjumë. unë o shoku, unë jam Ke. të thënë Alex, mos t'i zgjedhim këtë për live sa marrë. Ti je mosh shaheme, Semi jam më i madh. Kam të bëj Edhe gjë, më profesori vlla, kam nuk të është përmend mosh. asnjë gjë më mek. Po Nuk të kam lama të se u bëj gjë bë me në live, mara nëse është një gjë. Unë po Nëse them është një gati, gjë, dëgjoj. unë po them O, do të vlla, ndaloj edhe dëgjoj. lojën aty Alex Dëgjoj. Visha. Edhe edhe Greku ndalon se s'ka bir nënë që e bën çat lojë asaj Greku, se i nuk ka vdek kush rëpte modën, ose të kalojmë privat si burrat që atje, siç ka kalu profesori. Çaj çajnë të rregulla, çaj me ka të E, Jo, si që rregull. Jo, jo, ata e kam zgjedh unë duhen Alex Visha. Rëp. Çaj të fole. Unë me ty nënë mote, drejt për drejt. Edhe edhe ç'a po ti? Unë nënë, si si që bëj unë, që ta se Po, në gjove, ç'a po- ta përsëris edhe një herë. Lojën e shoku, loja me ne që ato u bëj intriga, unë kam desh me lyt me popull erdi Alex Visha, Edhe kam ça, desh me edhe lyt ça, me se burra. kam me gjytë me kë edhe Jo, sa me popull. unë, ma shi bota nanën 40 milion pikë me t'i gjujt as, Edhe? as menja nuk më shkon, rëpt e motën. Edhe? Ma dje, o Alex Visha, shtë gjana mos me thy mu thuja u këtyne njerëz e tjerë. Por edhe E i të edhe bo shumë edhe gabim. ça. Jo, i të bo shumë gabim këtë si të më thanë mu, këtë gjana, se unë kam qenë i pari, që ju kam thanë inshallah vjen Semi ke loja Unë jote. më loj me datë 31 se bëj me ty, e bëj vetë. Ë, Si, po se bën do ti vetëm në anë e motës, nuk e bën. Ë, Unë okej, e bëj unë vetëm. do, po mirë Kush bëje je? po, në rregull. Kush Unë je ti? Jo, jo, në lojën e bashkon që aty aty. Unë jam Mojsi Doda, Alex Visha, rëpte Po, mo. koksh me jetë. Rregull, Koksh me rregull, jetë. rregull, rregull. Po mos më bë presion mu, se si ja Po presion, jo, jam e profesor, vlla, jo se ti. të bë presion fare. Se do të bë presion, no shumë. Te ti. O Alex, O, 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 djalë, o, du me falë, o Alex, ke shky Dëgjoni pak. kukon që na keni fut ti, edhe El Barubi. Shky gofon na kanë fut tjertë nërë. Ë? Anxhover. Po na ne, kanë fut tjertë a na nërë. keni marrë ju mas veti, o shumë. Një Na keni sekondë, një mas ju, sekondë. shumë. O, ore A Mojsi, më dha profesor se s'do me fol me ty unë. Një sekondë, Unë një me ty, sekondë. ti na ke lek të gofondit parë, na jep O, lek të Mojsi, unë jam të ti fol do me ti do Alexin. të kapësh prime-in o Jo, shok. jo, të shtëpisë ti në, unë s'dua si gjas, Ti unë do të kapësh prime-in Po, o vlla. ka Kupton mundësi, apo jo sa si, kërkon si, ti? Ti do si, të kapësh si. prime-in ore. Qa prime, Ore, do na- ore, do s'kam ti- fam, famen ta e more ke unë talle karin, ma fute mu, mirë pafshi, ma figur. E, Ore, more ti Mojsi. fame, u tregove i mençur. Unë Ore, s'kam punë i me ty. mençur jam o vlla. E, Jo tani profesor, e sekondë. more ti, e more famen. Ore, a do ke të gjosh një sekondë? Ti ma fute mu, tregove burri mirë. Po mirë, si A, rri do me të gjosh një Semin e sekondë. Dubai Team Live ku ke desh mja fut Semit edhe Alexit për mi u bë intrigën. Ai bëm intrig, unë e ti mi ma lojën Semit. Ti Alexit Ka me loje unë gjuhë. thua, ore? A, unë e ti bashkë ja bëm intrig. Alexit mi ma lojën. Po pse rri pra me këtë? Jo, dy? ore, kam gjuajtur A, për e show. ka bisi na mësu. O e kanë me dal këtë drejtë. ime, o, vlla, po qa profesor. bëj, tani Unë e qa ti e do- kena bo, nënë e motrë. Me me Qa? rrzu Semin e me rrzu Alexin. Jem live me të dy skuqet fytyra i. As nuk e kam bërë, as për të rrëzuar Po, asnjërin. shtëpisë, po mi marr audiencën unë e ti ke ti vetëm po. dallavere. O Mojsi, Ti ke vetëm dallavere. Dallavere O, ke ti e mashtru Po. se unë Mojsi. mos mas ti je në TikTok non stop, profesori Dallavere ke part-time, ti nënë e motër. Ti unë e ti bashkë e kena bë hilën me rrzu Alexin edhe Semin, një live me ta. Jo, jo, Mojsi, jo, i ke dallavere. E o profesor, mirë, jam I ke dallavere. dallavere. Po dole ti në televizor, jo unë në figurë. Po Ore, ai i do ke të dallavere, ore. A dole ti a figurë të vjen të mirë, gofot. për ke s'kam dalë A ndonjëherë. dole ti, a dola unë në shoku. Për qa? Nuk dola unë, a dole ti më gofot atje. Për s'kam qa? dalë A më është dëgjuar gofot ndonjëherë emri që kundi? A, po kryetari Vetëm profesor, vetëm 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 komentuesa Robqira TikToku Po ma le kanë përmendur komentuesa, emrin. komentuesa, s'kam punë. Dakor. Okej, Vetëm s'kam punë. Robqira TikToku ma kanë përmendur emrin se nuk ka dalë njëri Okej, Unë e televizor. ti, a sa kena s'u desh me emrin. rrëzu Semin e Dubai Alexishin. A jem live me Alexin e me Unë di të them vetëm kaq, o A Mojsi. ne, a, profesor. o, Unë nuk bëj profesor. dallavere. Por, Ti je ai që bën dallavere. Jo, në unë e motër, ti më ke marrë 40 minuta, unë edhe të kam regjistru, kur më ke thënë të rrëzojmë Nxire, Alexin edhe Semin. nxire, nxire. Okej, do ta nxjerr unë, rëp të shtëpisë. Okej, edhe- nxire, Okej, po nxire. çfarë do bësh? apo? Po s'jam ti obishe në gjë mesazhet. E, po unë- s'ke unë jam qere, qenë me Mojsi, fol. ja fut A, kot, E, o, ka po, profesor. ti dallavere, E, nxire. ka pre. E, kena Po, hyrë dhe me nxire, ja, Fabio ku ja, Lalën, ku balla, me Alexi, edhe me ku balla Fabio Semit. Lalën që i shkët e ke Nxire. shtëpia Semit. Sa u zona unë me Më ta. duhet mua Edhe me kem pa Fabio fol Lalën, katesh, mos edhe u me vete pa tu. fol. Ja, ma. Ore qa i dhe dek më dek, o E, nxirë ka qa ke për rrënë mua. se vesh të fol ka 8 orë në ditë, qysh me rrëzu Ore Semin nxirë qa Alexin ke e për Max. mua, o shok, nxiri. Po në Po Po pa shumë. nxiri, o po të them. Po ai Qa ka ke nxiri? e nuk jam fotograf, unë fotografi jot, o A, po, nuk jam je 40 fotograf. vjeç. E E ktheve nuk jam tani. shifti joton, se në xhem merresh me mesazhe kalamaj, la E pam. ktheve tani, La o Mojsi, e ktheve Nuk tani. ke e mesazhe rrotullove. unë, nuk merrem unë me O, Mojsi. mesazhe. E rrotullove, jo. Mirë. Ish pak, Mojsi. Dëgjom veç një sekond, lutem. Sa i përket lojës me Alexin, thuj ati shokut ton atje, më tha Semi, që ekziston një telefonat kur ke qenë në Luxemburg, që i ke thonë Semit, ta kap, ta rraf edhe ma zi, Mojsin se sa e kom rraf herën e parë, Mojsin se ka rraf kërkush Vi në qajtë të bashkëpunojmë, dëgjon, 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 Nale, dëgjon. nale, o s'du me ngjuis. Edhe thuj, Mojsis, unë do ta bëj lojën, po mos i thuj Mojsia Alexi se nuk bëj ka lojën. birë nane, shiko Mojsia me kamer hap Miami për momentin. Shiko Ai është shoku Miami, jot që shtu kush ka ka thonë. birë nane, vjen, e, gjë, gjë, shi me tabel Miami, ta hap kamerën pres 3 orë Rujt kush ka zoti, birë po ai nane, shoku del jot ka thonë kështu. Një, e dita, unë është shoku se që thuj njerëzit nuk e di, mu s'm ka rraf kush, mu o zjem ka 93 se kam mbyll me burra, me kish, it's over, unë nuk jam llapashen, vi me familje, me tradita, jam me be, me kish, po të bëna be, e mbyll, it's over, nuk merrem unë me thashë themet e, muj, e njerëzve. Po unë për veti shky profesor, Shej Fabia Lala, edhe ky se të pas ka thanë ty tani, se kështu e ashtu e nuk e di se e dini ju, po ti Po, po, nxire sa i kemi bisedën. thënë Alexis, Atëherë s'du po me ti je bë loja. shkurti do ta nxorësh pra. Nxire bisedën, je burr nxire. Nxire bisedën ta nxëm, ose ma shëm mu je në rregull. Edhe kaq. Ta shoj Po ti në privat. Po në rregull, në rregull, je në rregull. Kurse shta Fabia Lala, profesora, e do të tjerë, na rrishna në privat bashk. E ke shmonin si me rrëzu Alex Vishën e Semin. Jo, Tani jo, e jeti jo, jo, profesor. jo, i ke da- i Po, ke dallavere shoh kot. familjen. Me nënë e motër, por profesor, s'di ç'a me I ke thënë. dallavere kotore, se unë nuk kam po dallavere qitën edhe në televizor Për ty. asnjë njeri. Pa nxorën ty, ha? Edhe ti Edhe- Bush Halili, që shesh tu zgërdhesh. Ore, edhe ti s'po nga hidhe Halili, tek e di më edhe ti tek, Bush. ore. Ha, Po e di edhe qëndro ti aty Bush. ku foli, ore. E di edhe Po ti. qëndro me një piko. Pa e ja, profesor, se të kam fut edhe me Gjën Duhanin janë dyshmitar 10 burra, më gamër Me ke? pa i të rrenë. Me Gjën ke? Duhanin me ata çunat gjenë me Michigan. O profesor, O, qa ti- po ne- thoj, ne- ore, ore, o, moj, si, profesor, qa tregon ti je- pralla? Ju jeni rrenca, mashtrusa, ju të fikni Ore, qa dritën, po tre- ju të o, bani moj, si si? burrat mirë, ju të merrni lek në kam, ju të futni kam, ju Kemi rreni. marrë një lek ty? Ha? Po, ke marrë lek, na ke vjedh lek të kufondit, të shumë, ku janë lek të tona. Po, mor, Ty. mor. Por, Ty t'ka marrë lek, 1500 dollar që ja kam dhënë edhe më shet gofondër. Mor, mor. Ty, o. Po ty, ty, ja, ka Ty gjokse. t'ka marrë unë lek, E, tyre, qa ben, ty, po, ty, pra. Po, Ti ke ku të televizor. lëshon lek, ti e moj si. Ja, lëshoj, lëshoj, po, ti Ku lëshon e more lek, famën ti ke e unë, moj ma si, fute mu, amane. lujte hilen, cik, me stil, krokodili, Ku lë- ju afrove Semit, ku lë- njerë Shashe Mirushin, njerë Semin, njerë Aleksin, pastaj u Ore, futën dy. djalë. E, qa jeni, Gjo, jo, gjo, re, qa gjo këtu, jeni, gjo. e. Gjo se ti A, ke qa njerëz me ti jeni, flete e, nuk qa dëgjon. jeni. Qa, po, Unë, qa me dëgjon edhe ti, një se ti tjetër. ke njerë- Ti ke njerë edhe Unë, djeg me gjë të një sekond. Unë, jo me ty, po nuk ka pasur asnjë lloj I robi vdek që ke folur nëna, i privat për vdek njerëz. nëna, në që se ti Dakor. e unë e ti nuk e kina boj intrig me, me i marrë lojën Alex Vish edhe Semit Dubai. Lojën, gjo këtu ore, Po. gjo ore. Lojën I vdek Alex ja ka nëna. marrë për ta ngacmuar. Është djali Kaq, më është bythë puna në botë. ime. E në që se s'më ke thënë ti nuk Ore. shkoj as ke, as ke fibri, sepse janë mashtrues Alexit, Po, pa, se- nuk japin pa. Po pse u futesh në byth tani pra? Se la Ore, fama, la si para, dëgjo, la ore do para. pushosh të Po dëgjosh se apo leku, vetëm do e, flasësh? Po, po leku, po leku Ore, është shumë. dëgjo, ore, vllai. Kam ka bo Semi rrëp të shtëpisë. Tani që ta kuptosh mirë ti Po, Mojsi, unë s'kam pasur ndonjë gjë që të flas Ti me ke ty në fajin, privat ore. për njerëzit. Dakor? Unë e ti, unë e ti Qa kam ke bërë tash program po me rrëzu kontrat, këtë po TikTokun kontrat, në më motër. vlla. Po unë e ti, unë e pranoj vetë, unë e kam bërë Alex Pse nuk Visha. shpionova Unë në e vërtet pranoj se ti- kisha fut burg, ti- ishe kon burg ti vetëm mashtron, ore. Ore për Kush mashtron, kontratën e mashtrus kanë je ti, bërë, mashtrus vlla, ke po këta qa e pederat që jau tregoj? shi motrën që komentojnë këtu. Edhe në që se ke ti, që se ke nej moderator këtu, e ato po ato lanë me sha Mojsin, ja shifsha ti për motrën, zotin, ma edhe valla, moderatorit, ngjo, ja ngjo. shifsha familjen. She se le, moderator je ti, ti profesor, që erdhe mu fute mu ke bytha për fam, la fama, Jo, i shave këta jo, çunat, po, ore, po i ti shave, kishe kishe ku i shave kushte semin, Mojsi. ke hy ti me Kur Fabio fuqe Lalin, ti kina me fol mua 3 orë 100 veta telefon. shikoni dhe të I ndiqni. shkut ke shtëpia Semit kur u zonë Krejt unë. menaxheri I fut go për la fort. fama, ju jeni la fama, la Ti 100 veta ke la- pasur E, s'ka na Mojsi, bërë ke me pasur ti menaxher. njerëz. 300 veta. Po ti 28 veta kishe kur hape gofondin, a profesor. Ty s'njef tas 100 veta. E, më menaxher s'ka na bërë. E, ka profesor. E ka Atë vajzën, e ke, atë vajzën e kam shpëtuar me njerëz në shoqëri, e kam shpëtuar me Po fute mu ti, ju afrut Po, Semin Ore me na e e njerëz me gjithë kopë, jo Mojsi kush jam unë e kush je ti. Jo, më vdek, rëp Rëp, të ti ke botën tale ti, ke vënë pari, deklarat Fabio 2.5 Lala i milion, dyti, edhe Për bes menaxherit, Keshmoni tha. ftoi çik se edhe Keshmoni desh mu bojnë trik si puna jush. Ore edhe një herë tjetër, na nje publiku nëse kush jemi, rri qet. Po kush njeh ty ti, hajdut go fundi jem televizor. Rri qet ore, rri qet Na ore. me lekë Rri tona qet. profesor. Ku janë lekë? Rri qet. Ku janë Cilat lekët lek, të tona, cilit të profesor? cilit go fond. Na, na, Të cilit go fond. Të atë so vjedhën 165.000 dollarë që i bane me Kush i popën, vodhi? me mu, me tanë, me Kush i të vodhi? gjithë TikTokun, edhe doli smunja vetëm për azma. I iken lek la Doli fama. për azma. Ku Po janë na lekët? gënjeu, në Po pjesë ku janë motrës të lekët? vej, La, që unë kam gënjeu, fajin. ku janë? Ku- O gënjeu po. Ke qenë djeni ti me të zotin e Po, shtëpisë, ti Kam qenë profesor. unë djeni, Ka po pjedh sa nane është që ta zotëria fut ty. këtu kam qenë unë atëherë. Ka pjedh nane që ta fut ty profesori pa qenë djeni ti. Po pse o, ore Mojsi, po pse o qa jam unë Po lere detektiv? profesor se si hama të fure në Po Mojsi, po nuk jam detektiv unë ore. Ore ju ju lum kari, ju lum kari se keni përfitu. O Mojsi, Gjë, gjë sekondë Ju dëgjore. lum kari I se tap ato keni që përfitu qajnë, ke shky dërgona semi. 100 dollar për orë. Ja keni marrë gjycën goj për gifte, për la fama, u zu Mojsia me ta, për ju azan, për ty, për Mirushin, Për mua për je çunat, zen ti. Për ju, për ju, po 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 ti për ju, nuk je për mirë, se si qa thoj ore. Për ju, nënë e motër tim ke thënë edhe ishe edhe Semin për i live se kur jetë Semi me të shty ishin e në dritare. A Je e mirë, ja o. mashtrus, e ja mashtrusa. Po, Pa je mirë o shok. Po po nuk të qita mesazhet nesër, mi Nxiri. shif shqip njerë. Nxiri. Po nuk qita profesor Nxiri. mesazhet nesër. Nxiri Nesër sa ke. live ke unë çuna, Nxiri. në gjes kam Po, u tërbu toka. Nesër do Edhe me fillosh voice ti kam dhe me do nxjerr. thosh do t'i nxjerr. do t'i Edhe me nxjerr, po voice kam me nuk i nxjerr. nxjerr. Edhe me Nxiri. voice o profesor kam me Po nxjerr. nxiri me voice, Ma po shtru se intrigaxhi, Nxiri. nesër për fam 3 muaj, Nxiri, ore. sharqe profesorin, sharqe Po nxiri, Aleksin. pra. I bëm intriga Aleksit, Po unë i kam nxiri, treguar o, Aleksit, po, kam ngele bërë duke intriga. folur, me- nxiri, me të o, marrë çfarë lojë. pret? Unë nuk Po, jam si ti nxiri, që çfarë ndrysh i pret, o? shesh në fytyrë. I bën intrigë edhe Po, doktorit nxiri, o. tabuti edhe doktori s'vjen më ke lajmi. Ore, nxiri qa pret, ore, E nxiri. ka e ka E, e po, fut edhe menaxher babalën s'ka pastaj. Nxiri, ore. Ore, lero babalen se po bëj hamburgo, ç'ke me babalen, Po, më shoh. Ore, lero mos përmend njerëz që s'duhet i përmendësh fare, o shok. Unë, unë më shi, unë s'mus ma gari për njërin bota profesor, Po, ti lero, shumë po, t'ju bo bëj presion hamburg për ty në jetë, la jetë, fama, jo, lero, mus rahat, më bë bëj presion burgun, ti. Unë, jo, s'jam t'i thënë që shava unë, unë përmend Po këtë më mos e shot muske. përmende vlla fare, çfarë Unë, ke? e, vlla? ti, a je tiktokist? Lyps Unë jam tiktok. tiktokist part time, o moj si ti je Ti full time part time të 24 lyp orë. lulet ja fut shpulla klevizit Vlorës. Ti je për 24 fam, orë, o Me moj dënime si. të fitu ti profesor me Ore, Fabio Lalën. ore, Kush e njeh ore. Fabio Lalën as morri, as Fabio deri në Lalën, Zot zi gjithë nuk e njoh. Shqipëria e njeh. Pa e Gjithë ka, Shqipëria. pa i ka e marrë shndrozat ja fut Gjithë shpull Shqipëria e klevizit. njeh Fabio La Lalën. fama 24 orë natë. Gjithë Shqipëria e Lojë njeh. nënë e motë fut edhe Olsh Nazarin, grupi La Famës La Po Fushata. qa, ke me Edhe të fitu Nazarin, ti. e vlla, Pa edhe e Nazarin ka ka- profesor. Edhe Nazarin O, e ka di në qafë. populli, e di populli, o e di populli kush është hajdut tu, kush është mashtrues, O, e kush di është për populli fam, kush kush jeton është me i trik. TikTok, o, Një e di, pari o, je ti, e di rëp të se na shtëpi, njohin pari je gjithëve. ti. Po Na është njohin familje të një gjithëve. pari. Me Na nënë e motë njohin ti të po, po gjithëve, ti o, ke dalë Mojsi. në televizor o profesor. Na Ti më ke njohin thënë të për semin gjithëve. e Dubajt, unë Na rëp të njohin i të vdek. gjithëve. Ti më ke thënë i vdek nuk shkoj ke live i këtij, kur Mashtron. njihet sepse nuk Mashtron. shkojnë janë të vjedh Alex Isha Mashtron. prenari i, i atij Mashtron. skipit, asha ishte ajo. Mashtron? Mashtron. Fibrit, fibrit. I Sa kibrit. burri. E Mashtron. prit të hap kamerën më shih në sy. Por e Që po, nge je burr, e nuk mashtron. kushet as fytyra, mor, që nge burr. Ti do Mashtron, me thënë ore. këtë, që nge dhe Po burri mashtron, poshtër. o burr. Po ja shifsha familjen Rencit. Kush mashtron? Dakor. Amin. Nxirr fakte tani. Okej, regjistroni si të meme. Po Nxirr rreni fakte Mërsia, tani. ja shifshin 4000 mirë, veta rë. nxirr Kur faktet? shofish nesër që më ke Po, thënë nuk do hyr nxjerrësh fakte. kur ke shta dy, Po, po, ti më po ke nuk thënë. nxore fakte, Po po, po nuk ti më ke nxore thënë. fakte nesër. Po nuk nxora aty edhe me zon profesor kam vdek. Okej, në rregull. Ha? Po nxirr Edhe tani. Fabio Lalën, edhe Fabio A me Fabio Lalo se çka ke regjistruar nuk e di unë. Me ata i gjeje ti çka ke regjistruar me ata. Po ke me mua, merru me mua tek e tek. Për të tjerët mbajnë përgjegjësi vet ata se çka ke folur. Pas kam folur unë me ty, me ty. Për Siemin apo për Aleksin, pikërisht me ty. Unë po të kem pasur një njeri që mund të kem fol diçka është babalja vetëm. Ai po, se e kam shok, e kam si vëlla. Aty mund të jem shprehur në diçka apo me shprehur. Po ty kur mbot? Aty ke fël me fjalë. Jo, re, jo, o, jo se e kam fol aty me një fjalë. Po, e kam fjalën, që se kam diskutuar për ndaj muhabet që ka të bëjë edhe me TikTokun, vetëm me babalen, se flisja gjatë gjithë kohës dhe flas gjatë gjithë kohës. Aty se kur je siç je ti tani me Aleksin, kur të mbyllet live-i mund ta Si, ka shtosh një fillu me fjalë, po rabor. vlla. Alkarin e central. Po jo tani. Pas kam folur me Moisiun unë për Veç, eh, shkoni ke boset. për Aleksin dhe për Semin. Hajde Moisi, hajde po. O Moisi na njohim gjithë orën TikTok si jemi. E dim gjithë kush është kush. Guetër. E dim gjithë. 100% se jemi krejt ç'të mi ka bë. Po në pak. po. Edhe ti, edhe ti. Po po unë. O Alex, po miro kjo vajza tani. Është vërtetuar që nuk është smur. O zio, për zotin nuk e di, bë zio, dje më akuzuan. Profe, ndëgjom ti mu, profe. Po. Tash, tash lem, lem ta bëj analizën, se unë e kum bo analizën, të gjujt kunja edhe e kanë gjithë ata që e kanë pas dorë këtu e kanë kuptu që Sami nuk o të folkot. Pika e parë, pika e parë, e, kur del një njeri dhe thot është urgjent, kam qu, kam kërku edhe nga noizi, nga stresi, nga gjithë estrada, me publiku, me publiku, edhe thot, ndëgjo me vëmendje, thot, e, është e smur nga leukemia, leucemia, Leukemia akute. Oh, okej, Po. edhe kur e shoh unë atë gocën në në foto, që ajo është pa flok, unë vetëm e kon ignorant, s'muj me kuptu që nga leucemia nuk Nuk ka problem bëhet- floku. nuk bëhet kemioterapi. Po. Vetëm nga kemioterapia të bin flokët. Do me të ba dhe ika. Po vlla. Edhe ika. A të kanë vjedh në i GoFund profesori me dikë tjetër, po jo. Kurrë për Kanë jetë. de, kanë desh me të vjedh i GoFund. Jo, Jo, moj dëgjo, si do dëgjo jo. Samin, Ha? unë në GoFunde, unë kurrë s'kom dhanë Moj lek si, në GoFunde, unë kom pagu Themi, fatura. Themi ka paguar fatur spitali. Në qoftë se ne ja kemi Okej, futur në një fatur fatur spitali, spitali, kemi në spital okej. ne në Turqia, ashtu ja Okej, kemi la pa. futur. vlla. Okej, fatur spitali. A ka Po. qenë një GoFund ose 79.000 dollar që ti e more vesh që ishte i njëjti që ishte në dijeni profesori. Ka qenë një faktur e spital e fatur, bravo, klinikës të një Kosovës 74.000 që ka bo klinika, ka falsifiku jo. A Bravo, kemi qenë bravo. bashkë ose jem që e kemi që e kemi Jo, kapur ti këtë gjë? s'ke qenë, ti ke desh me E kemi zbulu dhe kemi marrë lek Pushore mrapa. moj si dhe dëgjo. Po, po, okej, okej. Ose ma kemi qenë duke folur 3-4 të natës që e kemi zbuluar Po, këtë gjë. dhe mu kanë kthy lek të mrapa. Ere moj si. Edhe kam Po, ti- denoncuat po, ta kthy se Po, ka po, gjet, ti, po, e ka ti, po, gjet ti, po, Semi. folo, moj si, hë, Po çfarë se e do ka thotë? gjet Semi se ti s'kishe fol. Jo, Ndërsa re, se jo, ka gjet që kupton babalja. ajo putane e Kosovës të fliste me këte, i thash diçka nuk shkon. O, Po, Babalja e po, ka po, gjet. Okej, okej, që të GoFund ti që e ke marrë ti profesor pare, më ka pa, ma ka pa pru mu, ma ka pa pru mu Bush Halili, 120.000 dollar, GoFundin e parë. ke GoFund, Po, Ervinin, Një sekond, Ervinin. Po, po të Ervinit. me Ervinin më e dhënë çoi mu- po, Semi, ja ka paguar Ja, ja, faturën, edhe u aty bë ja fut, operacion. edhe aty me më dhënë mu 70.000 dollar tjerat m'ja dhënë atij. M'ja dhënë atij O me Sem, më. a e çove Me më dhënë- Ervinin në Turqi edhe dhe i nuk kam pagove pranuar, faturën? Unë s'kam Po. pranuar që una, yni ai duhet Po GoFund. pse thot ky që keni vjedhur ore? E ka paguar Semi faturën ore, e mori vet Po personalisht. Semi e pagujti ma se desh me ma, ma lanë mua me ardhë me aty me rren popullin. E u fut Semi e pagujti ja fut Semit. Po ti e di o profesor, ne kena qanë telefon, ti rrej sa dush. Po unë Jo, po or them moj se si do do ajo. ore në rregull se ore ju Jo, or duhet moj si se nuk, o moj si, gjoj sekond, ti, gjoj sekond, e di çka ke ti? Ti hedh hipoteza sepse publiku gjithmonë hipoteza. kap ato gjëra që thonë që Hipoteza, po Aleksi e çfarë? vodhi, profesori e vodhi dhe i besojnë më kollaj. Jo, jo, profesor, Po jo, jo. re, moj, si se flet Ti kot. profesor ke qenë djeni për dy GoFunde që janë hap ti profesor, ato më kanë armu për t'i hap për të marrë përshindje. Tani në mendjen e djallëzuar, mos ti more ndaj përshindje re profesor. Kash. Mos mora unë ai përqindje te cili GoFund. Ke GoFundi i parë. Te cili GoFund ore, që Ore, vajti di ti shumë mirë se unë s'jam Vajti autograf Arioni e që majta. pagoi fatura në Turqi. Ja, ja, Vajti jo, ke- Arioni që si- pagoi si- si faturën fot në Turqi, Arioni, se u s'vajta. Si si fot Arioni. E cili Ja, GoFund? Ke, ke GoFundi që shkun, bate 6200 dollar e hape 168.000 dollar GoFundi në Itali. Po Ti, Edhe gjoj kishte sekond, vetëm o, asma. o, o, Mojsi, Ah, po kishte gjoj vetëm sekond, asma. gjoj. Gjoj sekond, o Mojsi. Ja, fama, Ti ja, mos fama. ti, gjoj sekond, e para njerë, Ja, fama. ti flet në ajër kod dhe unë s'kam çfarë të themi, se ti, Po Ti kot, po vazhdo, kam pa, vazhdo. po ti ke dalë në televizor, s'ka dalë Mojsia. re. po ti flet në ajër kod, tani është një Po ke lloj dalë për si- ai duhet GoFundi or ti figur. O Mojsi, po i shifsha robt ati që i shifsha robt ati që doli dhe tha, që e bëri dhe ai për trequr audiencë, Si të msha muti. edhe një herë tjetër ore. Një Dëgjore, sekond, një dëgjore. sekond. Si the, si the, të msha muti. Jo, ore, s'po të shaj ty, ore. Tash të msha muti. Here bra, here. Bro. Edhe një herë, ai që doli e tha, që më ka përmendur mua dhe këte këtu lart, dhe më lëshuan mua ata pastaj që ja shifsha robt ati, ai më mori mua që më bëri kështu dhe më zori kështu në këtë valle, po të palidhje. Po si? Dakor. Yes. Gjore, Si- gjore, Mojsi. Okej. Unë, gjoj një sekond. Unë në të gjitha ato GoFundet që kam bërë o Mojsi, kam qenë i pastër dhe jam i pastër dhe nuk ma ha me raku fare. Po, kjo që ti i jep ze dhe budalli që me thes që ti fut, se mos dihet del ndonjëri këtu thot bravo Mojsiu çai tha dhe nesër vjen të bën ty tre pikshin, ku ti gjej unë vlla, kap sa më shumë të kapër se ka njerëz live i plot, bën ja 500 për vete, nuk ka gjë. Bej, ore jepi, kam vjedhur o Mojsi. Kam vjedhur, kam lek Po na ka GoFundi, gjetë top kam channelin, nuk e Top të bë channel Mojsia. ka pelajmi. Jepi ore fol Jo, ka akoma, gjetë, po. jo, qa, jo, bëj, Jepi, jo. mbush Po ka akoma gjetë se top channel. mbajnë. Po ti e dire profesor si ishe ndjeni. Edhe Po, edhe Mojsi. edhe ma se Top do një copë, channel, ma se do ka copë po ti pelajmin. profesor. Ja, Ja, top jepi. channel ka pelajm. Ma se do dhe O, copë. Është edhe një Alex, mesazh tjetër. Janë edhe ca mesazhe tjetra, Këto po si kam gocat- gjeronët. Po nxirri, E ore, GoFundit. u them nxirri, o Alex, po i ti nxirri o po. Okej, Të okej. gocat e GoFundit e ko kanë aktualisht në Michigan, edhe nesër mjes do të bojnë një denoncim për se si janë, janë trajtu dhe se, si janë kërcnu. Kush o se? Këto gocat e GoFundit. O Ore profe, vlla. Po tani kjo vajza nuk kishte shku vërtet apo është vëlla? Se në Michigan po jetoj kanë. O Mojsi. Ato gocat e Gofonit i sem, nana e gocës Gofonit ishte smun mendërisht. Ajo ka dal ditën e dytë ka thënë Inshallah, hiqni fotot shëndosh. nga TikToku sepse nuk ndje mirë më kanë thënë axha, halla, tezja, dranja, mrika edhe lekti lypi kurse këto gjanat nuk i do të. Ata ishin si, si familje. O Mojsi. Njëri që për ka, të kokën aty. O, o Sam. O Mojsi. O profesor. A m- a më lini të foli për pak? Unë të flasësh po të dëgjoj. Të syni të mlanë, asnjë. Qa të bëjmë tani, Zoti vëlla, po shtëpisë tani. e fsheli gojën krep. Po shtë faje mi ka Semi, se ka deklaru, ka tregu një gjë, ë, që ne e bëm një kontratë, por mu fut në gërgërron, më dha 2 milion e 500 mijë dollar. Po. Edhe, ke shitku ka ndodhë shkjo. 2.5 milion euro po ndodhin tëra këto dallavere? Ndodh, Fiks. më gjoni pak, më gjoni pak tani. Për herë të parë që jam kontaktu Alex Visha me ato familjarë të atyneve, ka qenë qështu kohë, se s'më zu gjumi, se pash do meme, sikur se unë kam tërheq lek mrapsh. Ti e pe se për që janë tërheq, i kam bëhon ato tërheqje. Jo tani, unë do ta them atë që unë mendoj. Vazhdo. Ë, atë që lexoj. Aty lekët janë kthyer mbrapsht për arsye se banka ka kërkuar informacion shtesë nga dërguesi që jet ti, sepse nuk e kanë besuar që Aleksi ka bërë 10 pagesa na 5000, na 7000, na 5000, na 7000. Dhe banka ka një sistem security që çfarë bën për të mbrojtur ty si klient, mendon se ty mund të mbasi telefoni vlla dhe ta ka marrë Rudiani. Dhe çfarë po bën Rudiani? Po bën pagesa që ato lekë të ikin nga llogaria jote. Profe, ndëgjoj diçka. Dhe kjo ka qenë arsyeja pse janë kthyer. Nuk i ke bërë ti, nuk i ke A tërhequr më ti. lini të shpjegoj pak. Profe, Po. ligji i ri i Gofondit, ligji i ri i Gofondit thot, çdo kontribut për 2500 euro duhet verifikuar. Ku i gjetën lekët? Jo ku po po e veri jo jo se ku i gjetë lekët, po a është personi X që i ka pagu me vetë Ore këti i kanë kërkuar dhe t'ja verifikoj GoFundit, ore se e ka te pika 2, Po. që thot bank ste- thot payslipet e gjërat ku ke punuar duhet ky që t'ja merrte GoFundi, duhet të vërtetonte që ishte Aleksi dhe duhet të vërtetonte nga kishin ardhur këto lekë, nga ishte buruar leku. Ka Alex burgu Vishës fushkrujes. ju ju kanë Prandaj ju, ata i kanë kthyer. Nga burgu fushkrujes kanë ardhur lek. po Nuk lejohet valla. pa marrë parasysh Ne, Alexit Alexit ju kanë qitë në dispozicion për t'ju kthyer për arsye që ka ba 10.000, 20.000, nuk e di mi ka tregujtit. Edhe aty ka qenë problemi, nuk është problemi që Alex Visha si kontribus ka mujt mi tërhek ato lek. Ore kjo po, E ama para, e edhe dyta, pjesa edhe pjesa e dyta, tjetër. Ha. Veç pak, profesor. E dyta, gjatë, gjatë gjithë kësaj afere, personi në fjalë del edhe thot e, lekt e gofondit nuk i ka pranu spitali. Sa për informatat këtyne njerëzve që kuptojnë, edhe për ata ignorantat që mi qu nga gjumi, lekt e gofondit kurse si dhe asnjë rast nuk paguen spital. Lekt Ato e shkojnë në bankë, gofondit valla. janë të lidhur me një bank account të Alex Vishës apo të profesorit Të apo personit tina që ka atina. hapur GoFundin. Është personi që hap gofondit që e Po. pagun spitalin, kështu që ju që delni e bëni gama gama, kujtonu si çka keni fol prej ditës parë deri të fundit, e hajdeni mbanani leksionin neve që dim pak ma shumë se ju. Qatë video që ke ti qatë telefonat, ma, ma, ma dërgo mu tani në privat në që se ke mundësi. Pa tjetër që do ta nisi. Okej, i ka unë, hajtë ju rëzot, ti profesor na the, na the lek të gofondit. Mojsi, vazhdo bëj dallavere që të shtosh live-in se të ka rënë Na shumë fama. fama, po ke unë e ngrehnë live-in, di ku e Të ngrehnë? ka rënë fama, Mojsi. Edhe të ka aman kur rënë të kthehesh te fama. shtëpia ki kujdes. Ndërro telenovel, ndërro kanal, E ma Mojsi, fut ndërro mu, e kanal. ma fut mu m'ju afru semit, u tregove i men që si... Ndërro kanal. Ndërro Je kanal, shumë i unë të mençur. themi s'kam interes fare për marrëdhënie E, leku. po, po, Ndërro la kanal. fama, la fama, la fama. Ndërro la kanal, fama, o moj si, la se s'kam marrëdhënie fama. leku, unë as me E, TikTokun, as me ti Semin, s'ke as me marrë. Aleksin. Ndërro kanal. Ti s'ke marrë lek? Ndërro kanal, ore. Po pse O, pa ka Sem, 40 lojna në ditë me Jo, klevisën, me sekondë, definime gjore. ma shturëre. Gjoj sekondë, o Sem. Gjoj sekondë. O Sem, bëj një pyetje. Mm. Që nga dita një që kemi pasur komunikime dhe deri më sot, më ke gjuajtur apo të kam gjuajtur në një lule në live? Me, nuk të kam gjujt, po më ke gjujt në bela me Aleksin. Ik Mojsi, ik që këte. E, bela me Alek, po, po, e, po je i mençur ti, o, je nga Skrapaje ti. Mojsi, po, a më gjon pak? Urdhra. Me bo Urdhra. lojën sa më i fort duhet me kanë me da 31, më falë se të bërtita parës. S'ka Kërkoj sa më ndjesh mirë, nga për kështu të të thënë fal, dush, kërkoj atje, një herë falje, një herë. Jo, Nga mas inati kene bërë profesorit që seriozisht pas ka pas dashtë të na boj intrigën. O, profesori është i mençur, nuk i ka dalë lapsi, ore me, o, me malok, të del lapsi Seriozisht ka dashtë. Rëp çto, se çto kam thonë kanë me na boj intrigën para loje. Qa intrige ne po, ore Po vëlla, ne si po. është ky profesori parë sonte me na Qa boj intrige re Po, po, vëlla. nga intriga, profesori, Ore e ka. plak, si ka Po unë t'erdha për Ba, ba, respekti, më thoi erdhe për intrige? Si ka ardhë shky, o, o, më Për si respekt, ti bashkë për, para ti loje. profesor, për respekt, ti për fam, ti për respekt, ti për fam, ti të ha kocin, ti, ti kam frikë o shoku të e djeg njerin për fam, me e zanë kun e, e, e djeg në ferrat. Ti profesor, po ti të njoh unë, o, pre- o profesor, unë të njoh ti. Imagjino qa mund të bësh ti për famë. Mirë unë, Unë, bëj unë këto, po asnjë gjë imagjino s'kam bë ti. për famet. E, ti, Imagjino ti qa Na, mund në të bësh. motër, ti ke bë për famë, unë kur s'kam bë për famë. Po ika unë, Mojsi, ika aman. unë- Ika Mojsi se rëp unë e ti bëj shtëpi- part time TikTok, unë o Mojsi kam vlla. E, ti Se unë e bëj part-time part time. TikTokun, ti në në motët ka ra fama për tokë, se ti e ban 24 orë Jo, nga fama. jo Mojsi, jo. O Mojsi, A, a e ka provojmë ra kush ka fama. më shumë njerëz nesër, pas nesër, një javë Po, rresht. po sha familjen, e vetëm, f- okej, Po ka e futu ti morë po... ti njerëz, to profesor, se çfarë po të kuptoj. Ke Mojsi e i mori në në motër. O intriga, o ku ke zotin, o kret ke Pritën një Mojsia. ditë para lojere. Tu munu me, e, tu munu, tu, tu, e, tu, të të njek ty, Semin, Mirushin, më fut të mu si me stil. Edhe me, Me Mirushin, këta gjoj se tjerë, me Mirushin mos e me përmend, se Guqa. gjithmonë që e ke përmendur. Jo, jo, Nuk po ti kam ke asnjë thënë i raport parë që as ke për thënë mirë, as është për burri keq, keq, vlla. ishin Ai live po me ti ta, në kuptime. Pa jo s'kushet fytyra, ore paktën unë ja tham live në fjalër. Por e Me ti e kesh pak- mashtru, sot ti Po në mashtru syri privat, syrit këta ke Ti, ti. Po ja shifsha rëp rrencit Je që se s'më ke mashtru. thënë ti. Ja je shifsha mashtru, rëp sot. rrencit. Po shan Rrepet. veten pastaj, Me çfarë mashtru se ti s'ka ku nënë e motën tokë se ke dalë në televizor. Laga S'kam po. dalë televizorin o Mojsi. Po ke Po dalë nënë e mashtron motën. prap. A ke dalë në televizor lago Po mashtron prap, o Mojsi se s'më është përmendur Ej, emri a- në televizion. A, a ka mos Ty, me a ndëgju ka edhe dalë sekondë, fotografia lutem? jote? Je për- jo s'ka dalë o Mojsi. Po po lago fundit Po, ti. po, Jo, po. jo, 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 jo. Kam dalë Tim, televizorin, e, kam dalë tim me Profesor. largove, po. pret, pret, tim largove, më the, ike dhe nga fibri, se më pave mu të më gjujt mua i fibrit i natë 400 ke u bone gjelos. Po flasi, A, o Mojsi, profesor. mo mbaj të flas tani. A, Po nuk si jam je, për lemun as profesor. në TikTok, as në Fiber, as në Mirë, mirë, a do në e shohim që Instagram, t'ja po ore. profesor, a, a do kesh fytyrë? Prit Nuk një jam pak, o për Mojsi. lule Me dalë TikTok, o Mojsi. okej. A, jo, O, jo, për profesor. TikTok ti marrën ndjekun. Jo, Mojsi, nuk jam për lule Leni veç një TikTok, sekond. unë më nga Ti, për ti për lule, ti e ke bo klevizin e Vlorës ta bel shitje, mërë, t'ja bu O, Mojsi. në të nxjerrë 24 Jo, një orë. sekondë, gjore. Po, E, ti e S'kam ke profesor. qa, bo. ore Mojsi, kur s'kam qa bej, rri me profesor. klevisi. Kaq. Profesor, amon, Po. dëgjoni veç një sekondë dhe pjolota një folni sa dush. E, Alex, ma qëtë menaxherin aty të lutem, mos të shoh ty, hajde, hajde menaxher afër këtu. Hajde afër. Qyre, dëgjoni, dëgjoni njerëz tash. Me, po flas me këta, sepse ky është ai me cilin e ka bo këtë këtë gja e kena organizu vetë. Aq bëthqira jeni edhe lëpirsa ju që e keni bo ton këtë këtë gjullurti, ka qenë marrëveshja mes me dhe Rudianit, po dalim po thojmë që e pagujt Aleksin 2 milion e gjys edhe kime pa që shka më eksplozu situata. Krejt rat në kurth. Se s'ka kur far marrëveshje 2 milion e gjys. Po krejt rat në kurth, se krejt nuk e ka mendoni sa ma shumë e marr prej Semit. Karin tem do ta merrni. Falni shpreje. La fama, la fama. Ah, profesor, si shesh, pse Jo, shesh? jo, unë shesh vlla, se kush ja ka marrë buja ti e di vet kush ja Po, ka jo, marrë. se. po, e, po ti rrin live me ta 24 orë, la Jo, fama. jo. O, Mojsi. Ta thashë ta them prap. A ishe ti Ajo profesor psiu, që Shaba, hyne to, në to, live e the, unë jam profesori, nuk bëj asgjë më, edhe a ishe ti profesor që bone bi nuk shkoj ke fibri shkove. A ishe ti që bone bi Fiberi kam nuk... shkuar unë, Aleksa, ke parë në ditë na fiberi? Ti, rëp të shpis, po ti ke që... A, a the ti Semi nuk hy kur me Alex Vishën e me Semin Jo, që e jo, kanë s'ka- shfrytëzuar jo, mos, popullin. jo, s'kam Po folur Alex, atë ka, ky- atë ky ai. atë ka thënë mes live-it që ke vjedh popullin për 6 vjet. E je gatru me ta. Ke qenë live më rëp të modë. Po thuj me ke? Alex Visha. Po ti ke qenë rëp të modën Po çaj edhe mi unë gatuar të. me një tjetër është puna jonë, moj si do dalësh ti gjykatë tani do na gjykosh. Po atëherë pra boki për famë o shoku. Unë të kujtoj. Ore moj si. Si kjo situatë, si kjo situatë që po më ndodh sot, më ka ndodh me profesorin, normal që kuptohet si kjo situatë që është sot, më ka ndodh me profesorin. Po unë nuk mërzitem, profesori normal që s'më ka pas njoft, edhe e ka fal i llaf më shumë, i llaf më pak. Ta që vlla. Edhe edhe ka qenë diçka e ngatërruar o Alex e kemi fol privat, se s'do i themi këtu Po, gjëra. po, profesor, për zotin Kjo Leksi. nga trume, në në Vallai, motra s'kam si nga xhelozi, s'kam asnjë gjë për kërkan, o prof, për zotin Çfarë nga Leksi. trese ka Alex respekt, Visha, çfarë nga sinqerisht. trese? Do dosha unë me të shty ty, me të rrëzu ty, me ngre profesorin, unë me një mas profesorit e po të mbo me, me stil. Po të tregoj drejtën. unë. Po asha Allahun e nanën Me ke ke bërë o moj si? Unë me ty bosh, me, me dal Ta ti me thuar, kur e Ti the kemi kam bërë? 500.000 dollar në nxore do lek Turku, atje si si nxori Aleksi, rëp të Jo, jo, lek Euro, Unë besoj. Jo, jo lek turku jo moj si. Po mirë, i Nuk janë kishe lek turku tuja. jo. Okej, hajtë besoj, i kishe tuja. Ti the kam 500.000 dollar, thash okej. The Ore jam kam, lut. o moj si, Edhe- kam më shumë Pa se e bane, 500.000 po prene- riqet. Ti, pa e ka profesor se, o me të futme, edhe unë ja fus, edhe unë ta fus ty, ja fus Aleksit, ja afrojmë na njoj. O moj si, po se nuk je ti lek, nuk kemi ne faj, o vlla që kemi dhe ti na Po s'ka thua lek. i keni me të futme. Me se do këta se e ke përmend, po paktën Mojsia ti nuk shfrytëzon gjinin femërore për para, profesor. Jo, edhe unë nuk shfrytëzoj gjini femërore. Mojsi do moj ta si. ka karakter, profesor. Edhe unë It's kam different. karakter. E, profesor e ke thënë çdo. Po. Unë un nuk ke kapacitet ti më të madh se Mojsia, po Mojsi Doda nuk Ure. është shqiptar, nuk i hak kari, rri me Po. 1 dollar në xhep, edhe gjinin femërore nuk e Pa, nuk e atëherë, shfrytëzoj moj kurrë. si, moj si Unë- Doda, ti Unë nuk i këtë shes droga fëmijëve, edhe mju thysh fëmija shash i shokëve. O profesor, unë nuk i bëj Ha, shpesh. vazhdo, gër- jepi, Unë ha. unë a profesor, unë un pri fjalë goje shkova bona 21 ditë burg edhe edhe Busha Lili Sa se fliste ditë burge, mi unë sa burge bërë? E 21 ditë aty, 21 ditë e Busha Lili të pi birra e unë të shku ke veni. A e kupton, unë nuk i kam Po ja qenë shok. punë të tuaja me E, o, bushin, s'ku profesor, kam unë, ore. Nuk jam unë që marr femna të marr, ti hedh në strip club e të marr ka 5000 dollar në Po se natë. di, Ja, nuk e, fut edhe unë se luk bej, bebe, jo moj si, edhe unë se Se bej. bën ti, se di kush e bën, po na njoni mund Kush ta e, bëj. kush e, ai që e bën, pas E, jetë ai vjet që e me vetë, bën. moj si, Edhe unë se bej prandaj për është vetë. pa lek. Edhe Mojsia nuk luan dy fish lojna, kesh me Aleksin, bëj kesh unë me gjuna. ty të bëjnë intriga në privat, mi u fut bishtin e me fitu në lek për veti. Se shit javë kam më ju rrëzu të tanëve, më e mena A, profesor. e, ke- e pas ke xhelozia audiencë, Po, po. o moj si. E, Unë audiencë. Po që unë ja fusi port kam 1000 vet live, o profesor. Ti për audiencë merr dhe ke unë, o profesor. Ti më, për audiencë nite, për shë nite, për burt mirë. Dhe edhe unë për audiencë e ti, Po po për shë nite, nënë e motë për audiencë, sa mor audiencë, fute babalën muzan me stil, se të gatrosh edhe ti kish luish me babalën. Pa lea profesor se të dimne. Po ti je i mençur. Po ka me dal lapsi për smrapshit radhë. Po moj si, gjë sekond. Okej. Unë ta kam thënë ty edhe shumë të tjerëve këtu. Po moj Okej, si, ti je një. nuk bej TikTok. Nuk kam bërë Ti s'bën TikTok, TikTok? gjot gjot gjore. Nuk kam bërë TikTok Okej. na Sedra. Ka gjuajtur ai që është në krah të Aleksit. Ili E Sedra, ku- Martin ku e Luther, 7 vjet Zotin e para, kishte gjore, qenë, gjore. ka thënë edhe. Dhe Po- e kam lënë TikTokun o moj si. Ti e ke Dhe lënë nuk TikTokun? bëj TikTok. E ke Dëgjore. lënë çta shkon një javë si tu korr luletër. O profesor, Po nuk se bëj ti TikTok, nënë- o moj ti si, po maran dhe po kam djegën, lule për maran të korrur si djegën, o korr vetë, profesor. o moj si. O profesor, Ri ti qep. 24 orë me Fabio Lalën edhe me Klevisin e Vlorës të bë dënime. Mirë, herën- herën tjetër do të marr ty telefon, do të flas aty live. Po s'ke nevojë me më pyet mua, po të ka pa populli, t'ja fut shpulla shokut për për 50 dollar gifte. Ose Po tjera moj me si, të herë gjithë. tjetër, herë Pa tjetër do të marr do të pyes ty çfarë Okej, them. fiton ti. Shit rrallë ka me dal lapsi i thymë mbrapa, moj e men. Të, Po, e, gjë nesër sekond. çuna, nesër në Po orën mos të 8 bëj që darkë ti kam bie një lapsi live. do moj si se pastaj do flas e unë. Kam i kështu live si në rregull, në rregull. Unë unë nuk të ofendoj asnjë gjë. Unë kam i live nesër. Kam i Asnjë live gjë s'ke për nesër. të treguar ti se nuk ke, e kupton? Në rregull, në rregull. Unë kam i Pa e live ke nesër thënë për ti Fabio nesër, Lalën, për nesër, ty. ora 8, Për ora shumë 8, veta ora ashtu. Kam Ora i live 8, ora nesër, 8, ora kam ju 8. shit edhe mesazhe, Ora 8. edhe biseda, Qa e ore? gjitha në 8 darkës. Në 8 darkës, fiks, Pa ja. ofendime, vetëm Po. me video, me biseda. Po, në 8 Pastaj të vendos darkës. populli, në rregull. Do të e a do të të vi aty që të mblidhen edhe Po, sa po, shumë të, njerëz? jo, jo, po, të më vish ti, o, profesor, po ty s'ka një flas lyke, unë të bëna të famshë, o, profesor. A do të të vi të Ti s'ka sjell një njerëz, pas ujku cërriku të fikur. Pa i ka profesor, A- më rritë a rrë do- tokë. a do të vi Te të të postova vjen unë live-in vitin live-in tem, pan 500 veta, u- u mor vesh profesori të thanë unë je burr i mirë, nuk vjedh gofonde. Po. Tu u gatru me Gucci, tu u gatru Po. me tan, pastaj u futën live me Gucci ti. Ka u futën live me Po Gucci? Alex, kam ndetur me Gucci për live unë? Rëp. Po, a u Zotin, si gatrova shoh, për ty valla. për Gucci, për ka u gatrova? Për ka u Vallai gatrova? nuk ju shoh. Ore shiko ti ore, ky që ka gatuar. Ja, ja, a u gat, po pse s'u ngatrova për ty me Gucci-n unë? Ore, ore ti që je gatuar me të gjithë ta për mua vlla? Po, po sepse më rreshe ti në privat, la fama, ti ishe edhe, ishe edhe hiptomizues, në anë e motër, ti ban edhe në imagjire. Rëp, të fik drita ti o shoku, ti për me, me të fik, ti të fikshe dritat e shoku, rëp, pa pa. Me fjalë me O, Semin një profesor. zë për mua, me Aleksin u ashtu për mua, me Gucin Po edhe me e për Aleksin mua. në anë e motër ke qenë të më zënë ti. Rëp, ti Rroshe shoku. dhe shtashtë Po, që po, tu na po. thonë pra më e Po në, o ti, mu Alex Po, Visha, po. o Alex, Rroshe dash të Zino, gjithë një herë. o Alex, dash po. Zino me mu, dash mos o Zino. Jo, rëp, spje, jam unë, burr, Alex- e jam të të kërku ndjes. Unë Se Alex fola ta them, pa dashur, ja, e ja, të s'ka kërkoj gjë, ndjes o një herë. Alex Visha, i Po gjë. të kërkoj ndjes një herë. Ka gjë, ti Jo, me pe, kushet e mi Alex keni Do më me- bërë span. na le O, mua, rëp, o zoti. O Alex, i sekond ta bëj pyetje. Ku më ke dal me donin? Ndjes. Ka marr gjë, marr s'ke. O Alex, O vlla, kur ke kërkoj një herë ndjes, po shikoj atu po intriga. Okej, kur ke dal Kur me bëj donin ti intrigë. Alex, o Alex, i sekond. Kur ke dal ti me donin më kamz, me kushenin tem se e kam kushen dytë. E di Kam ti. të marrë. Bravo, ti e ke kum marrë, unë e kam kushen dytë, atë zi e keni një edhe në burg, edhe ku më ka thënë a marre, nuk e kam desh vetën nënë e motër ku më ka Zotën thënë. jam rrit qysh sa rrok me ta. Okej, edhe Alex kam Zisha, kërku unë s'du me të as ty në qaf, as kërkuj, as i gjë. Ta më bojnë intriga mu, shky profesorin e kam një mu. Ndash me moralitet i ngre Ore, moralin unë shta e ti kam kanë gjof burri prej mirë. te o plak, ato me fol Ndash e kam një mu. E drejt. O ti, drejt, o tu ka Alex, drejt. o Alex, e kam një Ore, mu. rrok prej te e kam njoftër. Po. O Alex, e ka sha Është Gucci. ky boss, ka Ti ku e bu, ke? ka bini ky Po. boss. Ai ai të E më lani shita një sekond te Alex. Mojsia, Te, te shit story e Mojsia thotë djali më i mirë profesori. Po, Ai ai aty o më Alex, ke parë. ai të ai të më lan vetëm një sekond. E Vaj. ka sh- e ka sha Gucci populli, kam dali kam thënë jo s'vjedh gofon ky, kam pas audiencën më të madhe mas teje, edhe ka herë edhe para teje. Rëp, Po, e rëp. di shumë mirë ti Alex, kam dalë Rëp, kam po. thënë një sekond, i kam thënë shti a profesori djali mirë, se fol sham privat. Se unë mi njëri që fol në privat, unë nuk di me pre mbjes si këta që në Jo, në shoku. gjoj sekond. Gjeja Pret, jote kam dalë me- kam o, fol. o, Ja, kam Mojsi, dalë kam fol dale, për ty dale, o profesor. Dale, dale, Jo, sekonda. Kam Gjoj fol sekond. fjalë të mira, më ka marr, Mojsi, më ka o, marr Mojsi, pret ata a- ata marrë më burr se. Jo, jo, dale, dale të ndërpres shikun. Dhe mësuesi Olës Nazarit pret fjalën si kol Jo, gjoga. jo, nuk të fis me pres dal fjalën. mirë, unë. mirë. Mua Ata prandaj marrë, plakenu ata qenë, marrë, gjoj që jam sekond, të jo. rrenë. Ata Mojsi, marrë. o, Mojsi. Unë ty të kam rrejt, ata marrë posh, posh nënën tonë ta marrë edhe fol ç'a dush ndërpres. Okej, ja, mbarë, ha. Ti, kur të kanë shanë në Shqipni për Hajdut Gofondi, ka dal i pari Mojsi, as ka dal as Aleksi, as Semi, as Fabio Lala, as kush ka dal i pari Mojsi Doda. Ju ka thënë popullit, jo nuk është e vërtet, profesori, sepse e disha unë se kishi letrat e vërtet në Turqi, i shiti dhe doktori e hoxha, e unë folsha dhe në privat me ta, ishte e vërtet. Si ishte as i rrenë. Ishin të të akuzu, të të shaka 800 vetë me rëb me familjen ditë, edhe ke hap edhe live o profesor për qatë punë, edhe të kam dalë në krah. Iku ky muhabet, s'ka dalë as Aleksi, as Semi, e as Babalja që i ke thënë ti e kam djalë tjetër se se ke të Po, rreni ore, vjetë. po, po. Pret, kam dalë unë, iku ky muhabet. Ore, kur ke të drejtë të them po, Pret, kur s'ke në të rregull, them kam stop. dal, pre, kam dal aty, kena him privat duke fol, kam thënë unë, më ke thënë ti kam 500.000 dollar, kam thënë a mund ja marrim i loj Alex Zishës, unë ta them Po, drejtër ti. po, thash, po ja ke marrim, thënë s'ka unë jam i ndonjë problem. fort. Kam thënë po ja more lojën Alexit, lej shta, shta të voglit TikTokut, del në vend parti profesor. Jo, jo, edhe unë do rrim gjoj aty. sekond, o Mojsi. Ata marrë Tani, prapë. Gjoj sekond. Ti themi gjërat ashtu si janë. Si Kur që ke janë, të si që drejtë, janë. Shet kur ke ke se Dale. bën unë ty profesor Ore dale, ore, kur ke të drejtë që ke, bëni kur hile nuk ke, ti me më lër- babalën më lër vetëm të me flasë. babë. Tani a do më lësh të flas apo jo? Okej. Atëre, Okej. kur kemi folur në privat, edhe unë kur më ke shar atëre u Mojsi, Urdhro, nuk jam fol. mërzitur se më ke shar. Jam të jam mërzitur se kur flisnim në privat, të flisja tamam. Sa me të Dhe madje ti, madje. Sa marrë me të O Mojsi, se jam djalë dhe legano dëgjo, tjerë. o, O, zia. o Mojsi. Po a do më gjosh? Se ti s- Urdhra, urdhra. Dëgjo, no? Dhe kur unë flisja me ty në shtëpi, ti shikoje gjithë kendin e shtëpisë time, unë s'jam ruajtur ndonjëherë që të flisja me për mos të parë gjëra. Atë kam Tashti- nxjerr në gjë në herë, atë kam nxjerr në gjë. Po, po prit do të gjohë Mojsi. Dhe kur më ke thënë mua ti që a ja marrim dot një lojë Aleksit në privat, kur po luaja me Aleksin, tash pore ja marrim. Po. Kishte ndonjë gjë të keqe. Çfarë të keqe kishte? Po Mirë, lojë ti ata- me Aleksin, tash Okej, pore dhe ja marrim. Ti vet kam pa kandin e shtëpi, pse unë s'kam tregu ty profesor, atë kam Po nxjerr pra, në po, mesazh, a në më ke, bisedë. a më ke dëgjuar mua një herë ti të nxjerr Po unë ti një preve gjysmë mbes pra, pre, a, a, a je, a je, po thuje si burr vetëm shikash e ta mbylli muhabetin, Ha. ama fut ju me stil, vetëm mu bë Jo, grup aty jo, për me më jo, largu mu me jo, stil. jo, jo. Po shoh familjen po. Jo, vetëm e ke- sa pranu, ti- e mbyll muhabetin nuk them as Jo. fjalë. Gjoj Ama sekond. fut ju me stil. Unë unë di të them vetëm kaq. Unë vetë personalisht nga vetja Okej, ime. pse s'futi i sekond, ti që luan me Klevisin e Vlorës, Po. në rregull se Klevisi lujës më ka bë si gjas, kam punë me ta, i ka punë e vet. Edhe nuk ai ka kategorinë e vet, unë kam temën. Atë ka fut Klevisi i Vlorës me të dhënë famë ty kur ishe në fillim. Jo. Jo, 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 në fillim i kam dhënë unë Klevisit. Okej, jo, jo, kur u deshe kur hinë në TikTok, se e di përpara, përpara, po më, kur hape TikTok, jo. Aty një Babalja, jo. Aty një Olc Nazari, jo. Aty një Fabia Lala, jo. Aty një shky Alex Visha, s'do të me të pa me sy o, Mojsi, a për di- të se jo, të mi jo, boj jo, jo. intrigë. Edhe O, Mojsi. shky Alexi, nuk të fora në të live, asë herë në anë e motër, po Po e Alex, la ti mos pa, të na, pranoj në live se nuk ja Po, kam nisur në shalom, një live-in ore. Po, shalom. O Mojsi, E fli gjithë sonë, bari Mojsi, ka. nuk ja kam nisur asnjëherë live-in Aleksit ore. Ju Jo, ti se ke nis ti marrësh e djekun me him para Aleksin, mos ja Edhe një herë, o Mojsi, nuk ja kam nis asnjëherë live-in. Po Alex, a pranosh në live shit profesorin? Ore la mos më pranon ore. Po, Unë s'ja mirë. kam nis ndonjëherë. Po, atë futi vesh Mojsia, pse ja bëhet Mojsi si me stil që të E bëhet ke Mojsia menduar, me gjoj neve? sekondë do gjoj. O, Pse ja bëhet pra? gjoj sekondë do gjoj. O Alex, ky gjatë kohës që unë hyja live me këtë, në darkë unë hyja me babaljen se hynte në atë orar babalje. Tani ky e mendoj sikur unë ika dhe po rria me babaljen, s'po rria me me këtë. E kupton, edhe e mendoj sikur unë ja bëra me qëllim, o vëlla. Ose Pa kisha ty me një qëllim babalja, fare. atë një moj babalja aty më live. Ore Mojsi, po unë po të flas, shif o burr. Atë një moj Klevja, ata tjerë ty. Ore vëlla, këtu Kur kush e unë të një më vare profesor ti pastaj Po mos, ngene a- 400 vetë në live, ma fute mu, u bane me grupin A e e di çka këtyre ke, a e di, armiqve a e di, a e di cila është gjëja më e keqe e jotja? E emja, unë këtë këshije vetëm ti je i Po mirë. dale o dëgjore. Me e keqja e jotja është se ti këput një thes me broçkulla dhe kur thoj një gjë tani që qëndron, nuk din njerëzit ta besojnë apo jo. I po së me, po ti, o Po mos profesor. thoj broçkulla Mos apo bëj si jo. profesor, o profesor, se ku ke qenë ti në shkollë kam qenë në Brazil unë, o profesor. Ti rren shta kalamajt e Shqipënisë, o profesor. Shta një vjesha deri në Jemi katër. vogël se unë, o, mos si, kur ishe Po në s'ka Brazil, rëndësi ma të vogël. O profesor, ti rren Ka këta. rëndësi të bëj eksperienca, E, profe. ama fute profesor, pranu ashtu thy ta Jo, futa me ke stilin dhe menduar jam i ti se ta lumtur. kam pasur me të futur, po unë s'kam pasur ndërmend. Në rregull, vetëm pranoj shit gjë, edhe nuk fol as i fjalë më, s'kam as i punë. Nuk thuj kam ta pasur futa. ndërmend Mojsi për të ta futur apo për ndonjë diçka. Po se, Zero. po, a u fute ti me Fabio Lalën me këta pra që s'kishin pranu as njani në live se nuk pranoshin as njani ty, edhe do njerëz që luan ti me ta më thushin mu mos e prano profesorin. Po rop në pithë ata që kanë thënë mos e Po prano rëp bidh, profesorin. ti këtë, po rëp. Okej, Jo, rëp se unë pidh. si kam thënë ndonjëherë mos prano Mojsiun. Ha, rëp në pidh. Me që ata se hishet e bën lojtë që aty, që aty Ore, është njani kush ka që thënë ropt ku ti kete, Amin, amin rëp në pidh. Ashtu Ah, në gjuhë tani ka mas që- drejtarës do jetë duke në gjuhë. Unë të Amin. dëgjoj, ti që ke thënë mos u fut me profesorin Mojsiu, Po, rop ku ti kesh, ja po ja Okej, them. rëp ku Le ti të ket, kush do. rëp ku ti ket, rëp ku ti ket, rëp pra. ku ti ket. Okej, okej. Okej, ti e di, ke qenë edhe ndjeni jo profesor, po ju o profesor ndryshi folni live, unë jam rrëtkare e keqja vetes, ju më keni shfrytëzuar për famë. Jo, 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 Mojsi, unë dëgjoj një sekond. Për gjitha, bravo ju Po. qoftë, ka zot o profesor, është i zot në shield, jeni pasuru, keni hap garazhde, keni ble kafe, la fama, keni ngre nivelin Po vlla, unë 50. s'kam hedhur ndonjë rast kafe në Edhe, restorantin po TikTok. më keni shfrytëzu. Kam nevojë ta Ma e mend si kam ju shfrytëzu unë ju o profesor. Se unë rritu ble, të ble, vuj sa vuj, po kur dalu në profesor ti e di që është bëhet live-i. Edhe la fama nesër. jepi Kam edhe unë drejtime. video, kam edhe unë video, mesazhe, edhe nga smu se femna në në më të vjeshe. Jo, një sekond. O- o, Mojsi. Edhe la kurist i ra karucit Mojsi. në dorë. Kam edhe unë Mojsi. që të video, shë profesor. Mirë, e tani do të do përdorë mirë, do të bëj një pyetje, do të bëj një pyetje dhe po je burr kthe përgjigje tamam. Tani. Ke ti video gjera budalliqe që kam folur unë për njerëzit e tjerë me ty? Se ne unë s'di të kemi folur ndonjëherë për njerëzit e tjerë vëlla. Ça videosh e ke fjalën? Ça videosh? Tani, ne më shumë, dëgjo sekondë Moisi. Ne kur kemi folur në privat, s'kam video, kena folur unë ti bashkë. Po Moisi, ne kemi folur për Aleksin. Jo, absolutisht. Unë ti bashkë. Po ja kam thënë më. Po po, po. Po mos po gënjej. Po, po ja kam bën unë mërti. Po unë i kam thënë ditën e lojës ta futa me intrigë. Po ja ke thënë ore, ja po ke thënë. Po nënë motër bashkë ja bane, more për. Ja ke, ore po mua. Po pse s'ja thu ti ti? Pse s'ja thu? Ore, edhe një herë tjetër, më ke thënë ja marr intrigën, ore t'ja thush intrigën e tani, ore çfarë intrige ka? Ore dëgjoj se. Okej, o profesor, prej ku ju njofte ti? Ore edhe një herë, ore edhe një herë tjetër. Kush ndihmoi në fillim, Moisia. Po Moisi, po. Ore vetëm sa a të kam ndihmu jo. O Moisi, a do të dëgjosh? A të kam ndihmu vetëm çta thuaj, a të kam ndihmu. Ore, a do të dëgjosh? Urdhra, a të kam ndihmu. A do të dëgjosh? Vazhdo. A më the a ja marrim dot një lojë Aleksit? A të kam ndihmu a jo? A të thash po ja marrim? A të kam ndihmu? Ku është intriga? Intriga është, intriga që e bëmë unë tim privat me rrëzu Aleksin me dal tim vend parë unë mrapa. Ore çfarë po thua ti shok? Po, i mora një lojë Aleksit e rrëzova Aleksin, ore ore çfarë? Po rrëzova Aleksin, se i mora lojën të mes të, të shkoj videoja 500 këtë kush e njifte profesorin e postova në faqe teme 500.000 veta po. Po ashtu edhe edhe po të kishte lozur një tjetër me Aleksin, ti kisha marrë një lojë unë, do kishte shkuar video. Se ja, ka, jo, se paska qenë jo, Aleksi jo, pastaj. Jo, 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 nuk është një lojë si m'ia marr Moisia, si m'ia marr të tonë, se e ke provuar edhe me njerëz të tjerë, po s'ka dal. S'ka dal. provuar me njerëz të tjerë. Po, po, e ke provuar ti, e ke provuar profesor. Tani i pyetje do me të bë profesor, a të kam ndihmu unë? Mu bë i famshëm, po jo. Më ke ndihmuar ti për famë? Jo për famë, me të bë të famshëm, edhe a të kam ndihmu unë kur asnjëri s'të ka fut lajt. Unë o Moisi dëgjoj sekond, që ta them kështu publikisht, arsyeja pse unë kam pasur respekt për ty. Jo, jo, le respektin mo shaketi për mua çka kam unë për ty. Gjore, gjore. Jo, jo, shis, a, a ka mundësi të përgjigjesh pyetjes më po? Po a, a do të dëgjosh? Pash nënën tënde se s'kam të rria, a di pse, a di pse rria live me ty unë? A do ta Për çfarë arsye? Për çfarë? Sepse më ke marrë telefon, edhe më ke hmm. thënë mos u mërzit për ata që shajnë ke thënë, se interneti kështu e ka. Vetëm për atë. Jo re pse po s'futi po- asnjëri, futi Moisia, të të mbrojt Moisia se mu duket një i drejt, nuk e di po jam i drejtë, jo jo tu duka, jam. Jo, jo, nënë motër, jo ti ishe me laps. E lapsin profesor, ti i shkruash në fletore çka ke me thënë darkë, o figurë. E, i, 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 i kam shkruajtur edhe çfarë po them tani, po, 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 se ja do kanë llogari. Bravo, sikur i shkruan, i vetmi ti që shkruan fletore që thysh në darkë. Ti ecë me laps, unë nuk ec me laps a shoku. As nuk ec me, me plane, as me intriga. Tani a ka mundësi ta thush në mes 3000 vetëve se unë të nimova për famë, edhe kur të vërsul këtë Shqipni aty, isha unë që u gatrosha me njerëzit, edhe isha me ty më live ditë për ditë. Po jo. Ore Moisi, ti mund të jesh ngatërruar me njerëzit për hesapet e tua, po jo për jo, mua. Jo për ty në anë moj, për çfarë hesapesh unë ku bashin, mu un unë atë ditë që nita me Gucin fitova 8000 dollar zhujti Semi kundra. I futa blok për ju unë, për ty e për Mirushi. Pa e ka për Semin, ja ke futur ti, po për mua jo. Po shoh familjen, për Semin e për Mirushin vetëm se të shau ty. E më ke thënë brava qoftë Moisi, që më dole kështu vetëm që të shau ty i futa bllok. Rëpt e motën ju kam pa në live ju me të. Lea profesor, ju i rreni popullin, bravo i qoftë, ma keni fut mu, mani men, kush fiton në fund. Unë nuk e di që jemi, unë nuk e di që jemi në garë kush do fitoj, se unë s'di të kem ndonjë garë të hapur me ty. Jo, rëpt e shtëpisë, ti, ti e ke garën edhe me shta se e ke shto me kapele anësh. Jo, absolutisht. Rëpt e motën, por, më jo. rënë djekun, me dalë para këtij. Jo, re, absolut, po... Unë i tregoj pak të nu, unë kur du me dalë para këtij, i tregoj. O, o, o Moisi, gjoj sekond. Që të bësh këtë që bën Aleksi, vlla, duhet të bësh këtë që bën Aleksi. Unë nuk e bëj, vlla, se unë nuk, nuk e bëj dot. Po s'e bën dot pra sepse ah, s'ke la, la, la leku. Po le la leku, dëgjoj një sekond, o Moisi. Nuk i jam, edhe atëherë kur e kam pasur një konflikt të vogël, ka qenë çështje ego, çështje sedre. Punë po momenti. Çështje ego, okej. Ore punë momenti, o Moisi. Po në rregull, punë momenti. Tani a ka mundësi ta thush mes 3000 vetëve nuk shqetësoj më, po të përmena më për live më vdek nana. Thuj shtu, Si burr, se vetëm s'kjo më ka djeg, s'më ka djeg se jam sha me tyre, se burrat edhe shanë e gatrohen e përvriten, e rrifen e falen, edhe vriten. Tani, jo më ke sha dhe ti, po le atë muhabet tani, po e ndrojmë këtë muhabet, se e kena myllë privat, unë jam me tradita, sha myllë, e myllë, nuk e zgjas mo. Tani, thuj si burr shto xhia, a t'nimova unë? për t'u bo i famshëm e të kam dhënë krah pa asnjë lloj hilje. Jo, ore, ty të kishte rënë fama, moj si erdha të gjuajta unë të mora sa Bravo, dore se e të s'nini bravo, e njerëzit më kishte me. rënë mu fama për Ty dhe. s'ninte njeri me, A pse shef, mua qa amana mos dhe me ja mirë të doja je. me Alex, Po se ka më njohin zotë, o njerëzit. do ngelish me tre veta i ditë moje O mere. Alex, e di si më tha? Po ka Më zot. vjen që loj me Alexit, tha se s'më ndjek njeri. Jo, tha. ma se do të Po sot më mbi ke valla, shkruar, tha, se ti po ta në marrë e unë motre, drejt ja për marrë unë lojën, ke thanë, ti pra ma se do të Po, sot. të thash ja marr. Ja më po ke të thanë, ti ja ndihmuar. marrë, nuk ta kam kërku unë. Pastaj kam thënë unë mirë ja bone. Rëp të Jo, do- shpit, pa, pa, mos rejnë, his tuje, Po fikse. edhe si kur ta ke marrë Ja, unë ja, lojën, ti ke ore? thënë unë, o ti Mojsi, ja marrë si të lojë, se nuk ka burr nënë, do a ul unë, unë të kam thënë Jo, mirë jo, ja jo, bone. jo, do e ul unë, Pa, jo. pa, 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 Ja, pa, pa. ja, ja, O, ja, rëp ja. të shpis tuje, që ashtu, që ashtu, si që. Gënjen. Po. Gënjen pra. Po e vraftë Allahu kisha laqe si e ba dhe E si vraftë hoq atë ke që je. gënjen. Se vetëm hoq nuk je tire. Po si jam hoxh unë, Po ore, s'ka kush tha hoq që jam kriminal, hoxh? në e motë si puna jote, po Po profesor. nuk jam hoxh unë, o Mojsi. Ti Po je si nuk jam kriminal i hoxh? ftohtë, o profesor, po nuk i hanë furet shqiptar. Ti të- ti të Unë fik punoj me dritat me kalem. stërlap. Po ti të fik dritat me stërlap, po Me maj me kalem. herë thehet stërlap, që rëp ti shtëpisë, thehet. Jo, na u jo, thy. jo, e ka majnë e fort vimi. Po është, po është, po pref edhe herë nga mrapa, do ta prefish përpara mrapa. Jo, Mojsi, jo, e ke gabim. o. Okej, në rregull, E- në rregull. e ke gabim. Do me thënë unë s'kam nimu ty, më rasti që ashtu. Ndi, ka qenë reciproke. Ora, a thash unë se s'më ke nimu ti, unë pyeta përpara, a ta kam dhënë unë audiencë, e të kam dalë në krah kur s'ka fut kërkush Jo, re, audienca As Alex ka ardhur, Viqa. audi- audienca ka ardhur As vetë, Alexi gjuajta s'ka Alexi futur. kundra. As ky Ale- Alexi Alexi s'ka nuk fut. shikon dot me sy, Po, mua. është Allahun, thuj Alex. Jo, më ke gabim, o profesor, vallaj. Po dalo tash u prito ti. Thuj Alex. Allah. është motër. Për Allah, nëse kam në një inat, po, shof në njonin me një moment, mbase e marr inat që aty po e lej, se unë e di se sa kanë. Ti më ke akuzu Okej. mua plak. Unë të kam thënë e kena sqaru në privat. Po, as as e Okej. diskutojmë. Na, Shumë mirë ke bo se ke sëru, s'ta gjanë se ke se Ne ke ne sëru. bashk Tani- tani ne bashk gjena ndodhen momenti që prap- kemi fol, unë nuk di. a, as ka shans me të gacmu as kur gja. Ja, ja, Tani as jam unë as- prap në këtë situatë Aleksi. Prap në situatën që ti ja dole, unë jam prap. Po ti a di çka ke të mirë ti, se ta them unë. Se këta janë aq budallej sa nuk e kuptojnë. Kush unë? Jo, re, Jo budalla ti je jo, ti, jo, mirë. kush Ha, ha. unë? Çfarë ti e vlla? Ha, Tani, sa i mirë je, po njerëz profesor. të dashur.